Mirëmbrëma, mirëmbrëma dhe rrët lëshikues, mirë se erdhët në Open, mirë se erdhët në Top Channel, duke se shtatori gjeti sërisht palët politike në konflikt me njëra tjetërën. Këshilli politik duke se është futur në një ngërç dhe dy mbeten çështjet kryesore, listat e hapura dhe formula e koalicioneve. Për ta tejkaluar këtë situatë, opozita propozon konsulencë nga OSBE Odiri. Kjo kërkes u hodh poshtë nga majoranca, e cila thot nga ana tjetër se opozita, pra akuzon opozitën, se dëshiron thjesht të hedhë në erë procesin dhe gjithçka është arritur deri tani, po kështu të pengojë edhe realizimin e ndryshimeve kushtetuese. Gjithsesi, pak ditë në ndajnë nga 30 shtatori dhe opozita shprehet e bindur se nuk do të lëshoj pe në kërkesat e saj, ndërsa majoranca shprehet e bindur se do të kalojnë brenda 30 shtatorit draftin në parlament, qoftë edhe vetëm me votat e saj. Gjithsesi, që nga dita e premte, akuzat forta drejt majorancës, për shkak se depozitoi tashmë draftin propozimet e saj në këshillin politik, akuzat janë për listat. Listat që si pas akuzave, përfshi këtu opozitën apo dhe presidentin, në fakt realisht nuk janë hapur. Dhe për këtë debat, ne kemi sot në studio të Olant Ballën, sekretari i përgjithshëm i Partisë Socialiste, sekretari i grupit parlamentar, më mbra mirë se erdhët. Faleminderit që jeni me mua. Do të jetë përballë një paneli analistësh. Me mua është Agron Gjekmarkaj, mirëmbrëma. Entona Bilekaj, mirëmbrëma. Arion Sulo, mirëmbrëma. Në lidhje të drejtë për drejtë, avokati Adriatik Lapaj, përfaqësues shoqërisë civile, avokat Lapaj. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Faleminderit që jeni me mua. Kënaqësi. Atëherë do mundohemi të shpjegojmë sa më thjesht të gjithë këtë debat, nderuar teleshikues, që edhe ju të bëheni sigurisht pjesë edhe në ato minuta ku mund të kushtojmë pak më tepër vëmendje teknikaliteteve. Pra, për të kuptuar cili është debati i fortë i ditëve të fundit, sidomos i kryefjalës së sotme, pasi sot të gjithë media, portalet, gazetat kanë qenë pikërisht të mbushura me këtë lloj debati. Hapi Partia Socialiste listat apo jo? A ndroi mendje Edi Rama? Çfarë ndodhi në fakt me listat? A do të votojmë në listat hapura apo do të vendosin sërish kryetarët e partive për listat e kandidatëve për deputet? Ndjekim insertin e parë. Partia Socialiste dorëzoi të premte në mbledhjen e këshillit politik propozimet e saj për ndryshimet në lidhje me kodin e ri zgjedhor. PS propozon në nenin 67.4 që renditja e kandidatëve të mos jetë alfabetike, por me një numër shifror. Çka i mundson kryetarëve të partive që të përcaktojnë vetë radhën e kandidatëve në fletën e votimit, nga numri 1 deri në numrin e fundit të mandateve që dalin nga një qark. Gjithashtu parashikohet që qytetarët të votojnë partinë dhe vetëm një nga kandidatët për deputet. Në rast se qytetari voton më shumë se një nga kandidatët e listës së Partisë Socialiste, vota nuk i kalon kandidatit, por partisë. Renditja përfundimtare e kandidatëve do të bëhet duke marrë parasysh renditjen e bërë nga partia, votat që kanë marrë nga qytetarët dhe kuotën gjinore. Pra, partia rendit kandidatët dhe mandatet që fiton partia ndahen sipas kësaj liste të partisë. Që zgjedhësit të fusin një person që është më poshtë se sa fituesit në renditjen e partisë, do të duhet që ai të marrë mbështetje nga votuesit në një masë më të madhe se sa mesatarja e votave për çdo deputet të fituar të partisë. Pra, në numër më të madh se sa numri që del nga pjestimi i votave që ka marrë partia me numrin e deputetëve që ka fituar partia me këto vota. Nëse ka një person që ka marrë kaq shumë vota, ai zëvendëson të fundit në listën e partisë që fiton mandate e kështu me radhë. E thënë në këtë mënyrë, ky sistem krijon vetëm një mundësi të vogël që ndonjë kandidat shumë popullor që nuk bëhet dot deputet sipas renditjes së partisë, të bëhet duke zëvendësuar fituesin e fundit nga lista e partisë. Një tjetër pikë debatueshme është edhe pragu zgjedhor. Fjalia e dytë e pikës 1 të nenit 162 ndryshohet si më poshtë. Përzgjedhje për kuvendin përjashtohen nga shpërndarja e mandateve subjektet zgjedhore që kanë marrë më pak se 3% të votave të vlefshme në shkallë vendi. Kjo sipas ekspertëve, duke u nisur edhe nga zgjedhjet e fundit, favorizon direkt vetëm subjektet e mëdha politike. Një tjetër çështje debatueshme është dhe heqja e koalicioneve në formën që kanë ekzistuar deri më sot në Shqipëri. Për këto arsye, Partia Socialiste pa akuzohet se me propozimet të dorëzuara në Këshillin Politik ka shmangur në të vërtetë hapjen e listave, duke lënë po në dorë të kryetarëve të partive dhe renditjen përfundimtare të deputetëve fitues. Zoti Balla, duhet ta filloj me një pyetje me ju dhe më pas ne kemi përgatitur dhe një shpjegim.
mund ta debatojmë nëse është i saktë apo jo, nëse kemi kuptuar mirë apo jo. Gjithsesi, pyetja e parë është kjo, a përcakton kryetari i partisë fituese në mos 100% në pjesën më të madhe listën e kandidatëve për deputet pak a shumë para siç ka qenë? Duhet bëj një sqarim në atë prezantimin tuaj të parë që thatë dy çështje janë të hapura, listat e hapura dhe koalicionet. Këto çështje janë tashmë të mbyllura si diskutim për sa kohë janë fiksuar në kushtetutën e vendit. Ligji themeltar i vendit, sikurse në çdo vend tjetër ka përcaktuar që në Republikën e Shqipërisë, në zgjedhjet për kuvendin e Shqipërisë, garohet me listat hapura, ndërsa lidhur me koalicionet, koalicionet zgjedhore mund të ndërtohen nga një apo më shumë parti, të cilat janë të detyruara të garojnë me një listë të përbashkët. Janë të mbyllura për ju, por jo për opozitën jashtëparlamentare. Ky është debati. Po qëndrojmë, do ta diskutojmë. Unë nuk di ç'i mendojnë ata, unë po të flas çfarë ka kushtetuta. Pra, kjo është çështje që nuk ka, unë nuk gjej më hapësirë që ta negocioj, se nuk negocohet, ka hyrë në fuqi kushtetuta dhe këtu ka është mbyllur diskutimi. E dyta, duhet hedh poshtë gjithë këtë abuzimin që bëhet, a është transpozimi që kemi bërë në kod zgjedhor, ndryshime kushtetuese, hapje listash apo jo? Spari, çfarë nuk kuptojmë hapje listash? Hapje listash nuk kupton që nëse derim tani, kur votohej vetëm për subjektin politik, tani nga i pari tek i fundit, te kandidatët e secilës për listë, po marr listën e qarkut Elbasan, unë kam qenë i pari në listën e Elbasanit në vitin 2017, dhe qoftë kush ka qenë i dytë, qoftë i fundit, jemi kandidat përballë qytetarëve të nderuar qarkut Elbasan për të na vlerësuar me votë. Dhe padyshim, sikurse një model tashmë i konsoliduar në pjesën më të madhe të vendeve që kanë gjashmëri edhe me Shqipërinë, që për cilat janë marrë model, sepse zgjedhja kësaj radhe ishte shumë e thjeshtë. Do bëjmë një shpikje alla shqiptarçe apo do marrim një model konsoliduar. Dhe të gjitha modelet që kemi studiuar të të shojnë në një, se në fundit, partit politike janë grupime vullnetare, por që kanë një leadership, kanë një program, kanë një ekip. Të mos humbim në detaje, të na kuptojnë të shikuesit. E dyta, për të mos rënë, do të jemi të nështruar votës së publikut. Por si? Kjo është çështja. Pra në një listë kandidatësh që do të vazhdoni të jeni i pari i Elbasanit dhe sido që të votoheni, ju do të jeni nesër i përfaqësuar në kuvend apo jo? Tani po. Ndërkohë që mund të ndodhë që dikush tjetër që është shumë më poshtë, ju është të marrë më tepër vota dhe të mos se ju dhe të mos arritë futet në kuvend. Atëherë, që të na kuptojnë qytetarët shqiptar, që të bëhesh deputet në kuvendin e Shqipërisë. Shqipëria ka numrin më të vogël të votave për një mandat. Mali ka më të vogël se ne në Europë. Pra, që të bëhesh deputet në kuvendin e Shqipërisë në qarkun Kukës apo në qarkun Gjirokastër, duhet të kesh mbështetjen e 9000 qytetarëve, pra të marrësh 9000 votat e qytetarëve nderuar. Ndërkohë që në qarkun Tiranë, që është qarku më i madh, është diku ke 11000 vota për një mandat. Dhe kushdo qytetar shqiptar që ka mbështetjen e 11000 qytetarëve në Tiranë apo 9000 vota, ai padyshim që del deputet, qoftë edhe në fund listës. Pra i fundit i listës, në ditën që në do të marrin 9000 qarshje të vogla apo 11000 në Tiranë, ai është deputet. Duhet 9001, domethënë duhet padyshim. Herësi duhet. Pa pra këtu, po se këtu janë kleç, ka që mos hyjmë në këtë. Ja, do hyjmë tek fjalëtet, të japi një shpjegim të parë se duhet të japni kaos. Nuk është kështu. Se kjo se ideja është teorike është, por listat nuk janë ndapur. Nëse ju do të ndapur listat janë ndapur. Do të hynin krahasisht 9001, po 9000 ky është çështja. Jo mbi votat mesatare të një mandati. Tash mbi votat mesatare të një mandati. Vendet duhet të kapërcej pragun, është me prag. Po para dyshim, të gjitha vendet që kanë listat hapura të kësaj forme që kemi përzgjedhur, kanë përcaktuar një prag. Vendet që keni përcaktuar ju? Ju lutem, ju lutem. Vendet që keni përcaktuar ju, jo gjitha vendet që përdorin listat e hapura. Ju jeni në shtëpinë tuaj dhe mblini edhe unë të se nuk kam nevojë të bëj debat. Dhe u po ju them që për të legitimitetin demokratik të një zgjedhur në kuvendin e Shqipërisë, jashtë votës një partie, pra se në fundit votohet dy herë, votohet për partinë dhe votohet edhe për individin. Por t'i bërë bashkë të dyja, të cilat janë shumë themelore, duhet që nëse ti nuk e ke mbështetjen e partisë për qënë, le themi, në krye, ti ke mbështetjen qytetarëve, mere dhe thyeje rënditjen e partisë. Kur mbaron procesi zgjedhor dhe kur bëhet numërimi,
Në fillim, numrimi bëhet sa mandate ka marrë Partia Socialiste në Elbasan. Kush është më i votuar ndër ta? Është X-i. Ai është i pari. I dyti, i treti, i katërti, i pesti, i gjashti, i shtati. Dhe nëse i teti apo i 14-ti ka marrë vota mjaftueshmërisht plus 1 sa herësi i identifikuar me mandatin për të zgjedhur në kuvendin e Shqipërisë, ai hyn i shtati dhe i shtati zbret poshtë. Nëse i shtati ka marrë 500 vota dhe ai ka marrë 8999 vota, ai personi tjetër ai nuk hyn, pavarësisht se ka marrë shumë më tepër se sa i shtati. Sepse tani, sepse subjekti politik gjithashtu ka investuar besimin e vet dhe ky është momenti ku ne themi që listat janë të mbyllura ose akuzat ju bëhen njëherë që nuk i keni hapur ata, me të vërtetë. Austriak, kroat, çek, danez, belg që kanë shpikur këtë sistem kanë sjell bashk edhe arsyen pse qytetarët votojnë dy vota. Pra në fund fundit është mbështetja dhe këtu duhet të them një element që shumë i rëndësishëm, edhe sepse duhet fillojmë tani të mësojmë, edhe mësojmë edhe veten dhe qytetarët. E rëndësishme është nëse një qytetar vendos që t'i japi vetëm një vot për forcën politike, ajo votë është e vlefshme dhe numërohet vetëm për forcën politike, nuk afekton listën. Po padyshim, sepse është element i partia që ka për listë. Po padyshim, po atëherë vota llogaritet për partinë në funksion të mandateve dhe nuk llogaritet për ndarjen e mandateve sipas emrave dhe duhet ju them që në tërsi faktet që vende të konsoliduara tashmë që unë përmenda më lart, këtë sistem vazhdojnë ta ruajnë me fanatizëm, tregon që ky është. Ai quaj një sistem i mesatarë. Ajo që ky është sistem në të gjitha librat e shkencave politike, ky është sistem me listat hapura. Sa kohë që në fletën e votimit, do të kesh mundësinë që të votosh njërin prej subjekteve politike. Nuk dija ndoshta mund të kisha sjellë një fletë votimi austriake, e cila i ka njësitë më të vogla në fakt, edhe ke në krye të listës janë siglat e partive politike, ti voton për siglën dhe poshtë ke emrat e kandidatëve. Në qarqet e vogla kjo është vetëm një dyret vogël, saktë, po problemet me kryetarët e partive, me çfarë ka kryetarët e partive? Me kryetarët, se Partia Socialiste nuk i bën kryetarët e partisë listat. Patjetër që i bën kryetarët e partisë. Në kryesi po është vendimi i tij, ai çon. E keni gabim. Pra, atë nuk ju thoni kështu. Kryetarokraci të balla, nuk ka kryetarokraci. Ktu ka kryetarokraci këtu është problemi. Sa për ta dhënë nuk e di. Me 2008 nuk e di si bëhen në partitë të tjera. Në Partinë Socialiste lista vjen si një proces propozimesh dhe propozimi në kryesit partisë. Zyrtarisht po, ai dhe poshtë e qarkut të Elbasan, ai dhe poshtë vendimit e Zotit Rama në kryesinë e PS-së. Dhe nuk ka ndryshuar lista. Lista e PS-së hidhet poshtë nga e Zotit Rama, hidhet poshtë në kryesinë e PS-së, lista e Zotit Basha hidhet poshtë në kryesinë e PD-s, se s'është vetëm Zotit Rama. Falë, un po them tash ti thua. Ky është problemi. Mos ke qenë gjë aty në mbledhje dhe të kam parë. Jo, kam parë kandidatët e 2017-s dhe 2013-s. Fal. Të kujt janë? Unë po ju them. Jo, s'kam qenë në mbledhje, se s'kam si të jem. Po, atëherë po ju them si ka ndodhur që kam parë si gjithë shqiptarët kandidatët e 2017 dhe 2013-s, si veçanërisht ata 2013-s. Tani kjo nuk është fair nga ana juaj, sepse unë jam këtu. Dhe unë po ju them që propozimet në kryesinë e partisë për listën e qarkut të Elbasanit janë bërë prej me. Dhe lista ka marrë miratimin e kryesis me 2-3 rekomandime të vogla që lidhen. Shkëndo dhe gjithë qarqet, apo vetëm e ju? Po, ndoshta ju i një aftë, i imponohen. Dhe imponohen, nëse do të hapni arkivat e Top Channel, do të shikoni që edhe njoftimin në publik të listës se kam bërë unë për listën e Basanit, okay, apo do ta debatojmë gjë. Po, lista e qarqes. Falë, dua të sjell këtë pikë të parë që është shumë e rëndësishme për ta kuptuar sepse siç thash, është edhe pak teknike dhe dua që të kemi vëmendjen e të gjithëve. Po ju bëj një pyetje dhe më pas dua të dëgjoj shpjegimin edhe nga juristi avokati Lapaj. Morët shembull datën tuaj Elbasanin. Ju jeni pari dhe marrim një kauzës. Ju jeni pari në Elbasan dhe merrni 0 vota ose merrni 1 vot. Do ta mendoj nëse do. Pesë të tjerë marrin 8999 ata poshtë. Në një prej atyre futet apo futeni ju? Në qoftë se pragu është me 9000. Ja. Po, tash mos. Prandaj jo për ti. Po, prandaj po them ju referova te ditë kauzës. Hersi plus 1 dhe jemi në rregull me emërtesën. Pra, mos kemi ta Oland Balla apo kushdo me një vot dhe mbeten ata me 800 hersi minus 1? Kuota, të themi, se kështu përdoren në terminologjinë e zgjedhjeve. Kuota. Po apo jo, më jep një përgjigje. Po apo jo? Ndoshta jo që në fillim legislaturës, po në një moment dytë hyn.
Eni mundën. Dhe historia ka treguar që ai që vjen poshtë listës ka hyrë gjithmonë. Atëherë, të lutem, dua të dëgjoj shpjegimin e juristit Lapaj. Kërkova edhe duke qenë jurist, avokat dhe jurist sigurisht. Sa më thjesht Lapaj, mund të na shpjegosh listat e hapura sipas Partisë Socialiste duke marr shembull një qark që mund ta zgjedhësh vetë këtë duash. Patjetër, sipas interpretimit logjik sistematik dhe teleologjik, pra që i morë që unë i bëra dispozitës në fjalë të draftit që është propozuar nga Partia Socialiste për të kthyer në ligj teleologjik, është që i morë që unë po bëj një shpjegim të dy qarqeve. Ka marrë dy shembuj për të le të themi për të rrëzuar deri diku ato që zoti Baua tha në studio. E para, marrim qarkun e Kuksit. Për vitin 2017, pra ka marrë si vit model vitin 2017 të zgjedhjeve, vota total që është votuar në qarkun e Kuksit janë 22.837 vota për tre mandate zgjedhore. Partia Socialiste nga 22.837 vota ka marrë 18.387 vota dhe i është përkthyer në një mandat. Pra, për të nxjerrë një deputet janë dash 18.387 vota në qarkun e Kuksit. Projeksioni për 2021. Ne kemi humbur mandatin e dytë për 634 vota. A ta mbaroi mandat? Kto që themi mbaj përgjegjësi për këto që themi. Ta dëgjojmë dhe japim punencën, nëse nuk jam të saktë, e themi po. Projeksioni për 2021-shin. Listat varianti i listave të hapura sipas versionit të PS-s. Numri 1 në listë i renditur nga partia merr 1 votë. Numri 2 në listë i renditur nga partia gjithashtu merr 2 vota. Numri 3 në listë i renditur nga partia merr 18.384 vota, pra 3 vota më pak se pragu, 4 vota më pak se sa i duhen për të renditur për ta thyer. Të lutem, një sekond. Sipas projeksionit që Partia Socialiste bën me propozimin e vet, në Parlamentin e Republikës së Shqipërisë hyn i pari që ka marrë një votë. Jo, e ke gabim. Jo, se kam gabim. E ke pas ke matematikën si luli. Më lër ta mbaroj. Po e ke gabim pra? Po më lër ta mbaroj. Po e ke gabim. Tani Hersi në Kukës është 9300 vota maksimale. Po s'është Hersi në Kukës. Jo, 9000, po aq, aq 9000. Po s'është Hersi në Kukës mos se në Kukës. 9450 ka qenë Hersi në Kukës. Po të bësh interpretimin e dispozitës. Dëgjoj, unë kjo, dëgjoj. Nëse ti do bësh këto diskutime me mua, e ke të humbur këtë betejë. A ta mbaroj? Po dakord. Në rregull, e bëjmë të marrveshje. Hersi, po shpjegojmë Hersi me gjithse hyrë Hersit. Ke marrë 18.387 vota, po ti ish interpretimit të dispozitës që ke në ndryshim. Të kam gjanë, mos i sistom mos edhe të gjithë, po... Po mirë më lërë tani të mbaroj. Po mos ka marrë në kesh gjanë ti, unë ka marrë që të shpjegoj qytetarët. Po e ke gabim. Po më lërë të mbaroj. Nuk logaritet Hersi këshu. Po më lërë më të mbaroj, si u logaritet. Dë gjotë, si u logaritet Hersi? Hersin, që të mësosh për herë tjetër. Po, si u logaritet? Votat totale, po, pjestoj për numrin e mandatet. Jo, së shë shumë. Po të ashtë... Po le dhëtë dispozitën. Po të lutën dhe një të lutën. Tani, të lutën. Kryo, atëhere, që të të mësoj. Kryo një tabel me tre subjektet elektorale më të mëdha. Jo, zonja Eni, se nuk ka marrë ma leksionet tani. A do më lini të shpjegoj së të nuk ka marrë... Shiko, shiko se më thotë. Kalok e Gjirokasa, se ke bërë gabim Kuksi. Po, Kuksi është për jashtim. E kam bërë shumë sakt, tani më lëta shtu këtë qyre Po e ke bërë gabim. Ate, duke qënë se është një për jashtim ka regulli. Kalok e Gjirokastra, po dhe gjo, të luta. Po jo, po kishë intimidim tani. Unë po them që është këshu tani. Po nuk është gabim, nuk e kam unë. Nuk është ashtu. Tani, më falë, tani, të lutem, ke një gabim, Hersi në Kukës është diku të 9450 vota në zgjedhjet e vitit 2017. Po, dhe të lutem, të lutem. Po, dhe kandidati i tret ka marrë 9000 vota më shumë se sa Hersi. Që do të thotë ka kaluar jo një herë, jo me një votë, pa ka kaluar 9000. Dhe nga rënd dhe ai në rënditje. Atëherë, duke qenë se nuk është Hersi çështja, mënyra se si llogaritet Hersi, duke qenë se nuk është ky debati, kalojmë te Gjirokastra për të dekaluar këtë debat. Po jo, më nuk është ashtu. Jo, një sekond. Po shikoj, e vërteta është dhe këtë do e vërtetoj koha, është si shtemun, sepse më lër zonja Enit mbaroj. Të lutem zoti Bova, më lër të mbaroj dhe mund të jem un gabim, mbaj përgjegjësi për ballë qytetarëve. Hersi llogaritet do numri... do dalish nesër do kërkosh ndjes. Patjetër. Jo nesër jo, nëse ja bive kërkon që sot. Me ty prap nesër, pa problem. Dakor. Pa problem. Tani Hersi llogaritet si pjesëtim i votave që subjekti ka marrë në qartë me numrin e mandateve që ai nxjerr.
Pra Herci ishte i ndryshëm për Partinë Socialiste në qarkun e Kuksit dhe i ndryshëm për Partinë Demokratike në qarkun e Kuksit. Në këtë kuptim, duke qenë se qarku i Kuksit ka një mandat që ka nxjerr Partia Socialiste dhe ka marrë 18.387 vota, Herci ishte 18.387 vota. Tani të ta tani më lë ta mbaroj. Jo, po që ta bëjmë jo të. Po jo, po duhet më lësh mbaroj tani. Partia Socialiste, të lutem, Partia Socialiste e Shqipërisë në Kukës ka marrë 1.93 mandate. Po më lërë më të ambaroj, se sështë ashtu. Ke një mandat, më që shkjo 1.93, ke një mandat në parlament, më ku e ke të dytin, kush është deputeti Kuksit? Po sepse nuk e plotësova mori dashur. Po shumë mirë, që problem ka këtu? Kush? Një mandat, unë s'po gënjë. Atëherë, po ngelemi në një debat teknik të cilin nuk e doja në fakt. Po, të lutem kalojmë në Gjirokastër. Lapa e më dëgjo, se është më shpjeguar Gjirokastra. Nuk po them se se keni gabim asnjëri as tjetri, është Kuksi debatushëm. Ecim, të lutem, Lapa, e kalojmë te Gjirokastra, më dëgjo, të lutem. Te Gjirokastra me një marrëveshje që sigurt kishte një mësuese në klasë puna jote që thosë se ke gabim asnjëri tani, unë s'kam hyrë. Nuk jemi për debatin thjesht midis jush, jemi që teleshikuesit kuptojnë dhe jemi në një debat teknik aty te Kuksi që nuk dalim dot. Po më mirë. Ecim me Gjirokastrën që është rast më përfaqësues, të lutem. Marrëveshje që zoti bëva mos më ndërpres, s'ka kuptim. Po jo, pra jo, është më përfaqësues. Se atje nuk ka pik nëse tre deputet, është debat shumë teknik ku kësi jetë. Marim qarku në Gjirokastës. Qarku në Gjirokastës, vota total, pra kam votua në qarku në Gjirokastës, në 2017, 55.337 qytetarë për 5 mandate. Partia Socialiste ka marë 27.222 vota që janë përkthyer në 3 mandate. Që do të thotë, për çdo mandat Parti Socialiste, emërusi është 9.074 vota për mandat. Tani vim të renditja. Lista e hapur si pas versionit Parti Socialiste. Numri 1, merë, po e bëjmë një hipotetike, 5.300 vota. I renditur i dyti nga partia në listë merë 3 vota. E renditura e treta, se është dhe kuota gjinore që i detyron 1/3 kanë gra, merë 827 vota. I katërti merë 9.075 vota, pra merë 1 vot më shumë se pragu, dhe i pesti merë 9.000 vota. Si pas të renditje dhe si pas draftit që propozon Partia Socialiste, për ndryshim të kodit zgjedhor, këtu i pari me 5.300 vota qëndron në listë dhe zgjidhet deputet. Edhe pse i pesti me 9.000 vota është rreth. Po më lëmë të ambaron në listë. Që të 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 shqivë ndot... Këtu... Ti mund t'ja fusi shkot gjithë natën, po e ke gabim. A mund ndryhime... Atër, po, ta mbaroj Lapa i shpjegimin dhe pëso pse ka gabim edhe me një herë për tryezën. Shikojni numrin 4 ka marrë 9.075. Gjeni një të bëj logari, po jo... Jo, debatojë, dakor, t'ja... Po mi mo lera tani, po nuk të shkon tani se jetë gjitha i përfaqësuesi një partije të rëndësishme politike... Atër, mbaroj të dëgjojmë pse zoti Balla thotë që nuk është kjo ideja. Tani numri 4, ka marrë 9.075 vota, një vot më shumë se sa mesatarja e votave për deputet të Partisë Socialiste në qarkë. Ky numrit 4, del deputet, zhvendos numrit 2. A i merë mandatin ati të fundit? Jo, merë të fundit këtu, jo, se këtu e fundit është grua, nuk zhvendoset, është eruar nga ligi. Merë të dytit a i. Merë të dytin këtu. Ndërko, numri 5, që ka 9.000 vota, pra është më pak se 9.074, që është pragu, nuk e merë mandatin e pare, merë këmi e 5.300. Këtu dakord. Po këtë pra, ky është debati. Dakor, aty e gjatë. Ke Kuksi e ke gabim. Jo, nuk e ka gabim se. Si e kam gabim. Dhe ajo. Po ka të Kuksi gabim. Zoti Balla nuk e ka gabim se. Ti më herë se ti më shtatë vjetë. Ti është drejt Adriatikut, se lash. Ose si ne quajmë pas. Tani kush është Herci? Qëndrojmë te Gjirokastra se aty e kuptuam. Pra ai me 9000 nuk futet dhe futet ai me 5300. Atëherë. Fali. Si parashikohet në amendamentin Gjirokastrën, nëse do të ishte që Herci përcaktohet nga numri total i mandateve, atër do të kishim 11.000, po thuajse. Në që ose do përcaktohet vetëm nga numri një partije, atër e është 9.000. Kjo është ajo që duhet të sqarojmë dispozitën që ka përcaktuar Partia Socialiste. Pra, te Kuksi kishe bërë gabim që quajti Herës 18.000, nuk ishte Herësi, a i? Po jore... Po në qërëse është te Kuksi, gabim është dhe këtu, se Herësi ishe është lukajtë. Jo, jo, ka përbjerë këtu. Po pra, është lukajtë me isë 7 vota. Me numër total mandatet, s'ka rëzirë, tani. Atere, ka një, mos mërej me këtu se shumë teknike është. Në parlamentin e Arqës, si që ishte rastja me 9.000 vota. Një e para. Këto janë raste hipotetike që një person
mund të qëlloj që për një votë vetme mos kaloj Hersin. Jo, jo, për një votë vetme. Shiko tani, nuk është vetëm një votë, zoti, më falë. Por më falë, tani jeni, po flasim për gjërat që prezentohen këtu, apo po flasim najer. Unë po them, zotë Ria ka marrë një rast shumë hipotetik. Dhe ka thënë, 1974 me drejtë. Mundem, më zonja Eni. Më falë, gjithmonë matematika, do flasim e nene këtu, do flasim e se qëtarë. Ju më ndërpreve shumë erdi mua, ju më ndërpyet shumë erë, s'ka diskutim kjo, po dakord marojnë. Ta maroj, po. Jo, po mene drejtoj e ti, unë po e lehë. Jo, më dakord marojnë se më ndërpret shumë erë, po në njësë si. Për herë të tjera, për të bërë ndarjen. Spari, kur merni, do më për të ati, kur bënin logaritë mbi votat e vlefshme, dhe për pjestimin në tyre me numërin e mandatet. Ajo që po ju them, mund të ndodhi që tipot e dhe kisht, ti e shumë pranë Hersit dhe nuk e kalon Hersin për të thyrë, por në fund fundit, dhe po marë rastin e një subjekti elektoral, partia Drejtësi Integrim dhe Unitet në Tiran, nuk e ka marë mandatin për 27 vota në zgjedhjet e vitit 2017. Pra, një minut. Okej. Ska kuptim kjo dhe. Tani, dhe prandaj, kuorumi i nevojshëm dhe legitimitetit demokratik i një mandati parlamentar, buron nga mbështetja që ke. Unë duhet filloj debatin. Tani, kjo ishte kauzësi, dhe unë duhet filloj debatin. Pyetja e madhe që ka për analistët është kjo, i ka hapur, apo jo, lista partijet e kërëtare. Dispozita Adriatiku dhe më pas me njerë fjallën, po. Si pas njenit 163 të draftit propozuar, shpëndarja mandateve për kandidatët fitues të listës. Pika 3 thotë, renditja e kandidatëve që përfitojnë mandat, ndryshon nëse kandidati ka marrë një numër votash para përqyse më të masë se Hersi, që del nga pjestimi i numrit të votave të subjektit, me numrin e mandateve të fituar nga subjekti si pas njenit 162 të këti koti. Pra votat që subjekti ka marrë një qarkë, pjestuar me mandatet që subjekti ka marrë një qarkë, dhe del në kukës 18.387. Falemdhe. Ate, i ka hapur listat partia socialiste apo jo? Qumë listat hapura? Kemi zotin Balla këtu që ka 20 minuta që thot do thyhet lista, mund të thyhej lista. Që në moment që përdore të termi thyheri lista, nuk ka listat hapura. Vetë zotin Balla për e pranur. Do më thënë, ne kemi një list që është e përcaktuar nga partia dhe aji që merë më shumë vota, se sa kandidati se i fundit s'ka rëndësi, e thyre listën, në momentin që thyre liste, në lista së shtë hapë. Në në që ka një numër votës caktuar për të thyre të listë. Dhe dyta është koncepti listës së hapur, për cilin Partia Socialiste bëri marveshje me opozitën parlamentare, ishte një listë e hapur si ajo që ka Finlanda, jo si ajo që ka Kroacia. Si ajo që ka Suedia, që ka Letonia, si ajo që ka Holanda të paktën, po jo si kjo që ka Kroacia, Austria dhe Çekia. Jo Danimarka, se thëtë përmëndit Danimarka, Danimarka se ka është. Pra, si ka Danimarka? Danimarka e ka profesional komptar plus profesional regional, është sistem tjetër. E ka me kompensim? E pa më ligjin, po pra e ka me këshu. Po lista është hapur një lojtë. Po mirë, po është mryshe, është ka kompensimin. Gjithë se si nuk është Danimarka, që është e cim. Tani, kemi tre shtete që janë referuar, e nuk janë referuar Finlandës, Suedis, Hollandës, pëse nuk janë referuar? Suedia është fiksë kërë që themin e. Jo, Suedia e ka 5% pragun. Po pra, ne kemi 3%. Edhe Hollanda e ka 25% të kurëm, të hersin. Do me thënë, e ka më të apë. Finlanda e ka të lirë fare, që ti voton vetëm kandidatin. Kjo, është variant që varion nga qarkullë qarkë. Variantët janë shumë të ndryshme nga shtetë shumë serioze. Me i përmëndë shtetë shumë serioze. Hollanda e ka pothuaj se të pathyeshme. Jo, e ka 25% të kurëm. 25% e hersit është të arjet nga shumë kandidatë, jo vetëm e një. Dakur, pra, po ju të arë për një listat hapura, Hollanda nuk e di që shka thënë. 25% e hersit, a ka Hollanda. Unë kam pyetur dhe më rezulton që nuk para thëtë... Hollanda e ka 25% e hersit. Atere. Pra, e kam... Nuk ka hapur listat. Ka sisteme, shumë të... Kjo është për shumë të fshetë e Austrisë. Kjo është edhe votimin dhe Austrisë. Edhe votimin dhe Austrisë. Pra, që mund përdojnë si për një variant. Pra, lanë e subjekt dhe poshtë janë e. Ne kemi një ndryshim kushtetus që umeratua me opozitën parlamentare për të hapur listat dhe kemi një kod që na vjen për ndryshim në kod i cili nuk jap listat. Kryon listat është votim preferencial, jep mundësi votim preferencial që nuk është liste hapur në kuptimin në plot fjallës. Që e gjusë më të hapur anë terminologjinë e zjedeve të. Pra,
Në gjysmë semi-open që. Pra, semi-open është varianti i parë, të lutem, e ndonjë mosaj. Të rritet, mos rrim ke teknicizma. Bien dakord që si ardhi ta bëjmë. Jo, jo, po nuk bien dakord sepse kjo terminologji e hapur në gjysmë hapur. Jo, fal. Lista është e hapur kur e gjithë kandidatët votohen nga qytetarët. Pra, lista ishte gjysë e hapur, varianti i parë i propozuar nga deputetët e opozitës parlamentare. Pra, nëse mbani më, formulimi i atëhershëm në ndryshime kushtetuese ishte që po thoj 1/3 e mbyllur dhe 2/3 hapur. Ky ishte varianti i parë. Dhe ky variant nuk gjendet gjëkundi në fakt. Pra, nuk ka një vend që një parti politike, po e variant që propozuat ju, jo, jo, pra, fal, 40 për shembull, nëse Partia Socialiste do të garonte me atë sistem, pra që është gjysi hapur apo gjysi mbyllur, si doni ta quaj. Po, i binde që 47 kandidatë të shpërndarë në mënyrë sipas përqindjes 1/3 në çdo qark, për shembull po marr Tiranën, nga 36 i bie rreth 12 ishin të mbyllur dhe këta nuk garojnë, këta nuk votohen dhe pjesa tjetër të garoj për vendet e mbetura. Që do thotë që ky sistem do të ishte efektiv vetëm për Partinë Socialiste ku mund të kishte pagar. Sepse asnjë parti tjetër politike në Shqipëri, ju referohemi zgjedhjeve 2017-s, po edhe për 2021-shin, nuk e kalon numrin 47. Dhe vetëm Partia Socialiste ka marrë 74 mandate, se kemi propozimin e Rutinarit që kërkon lista të hapur sot. Zoti Anton, po, është miratuar në kushtetutë kjo që thoni tani, se është në fushë. Ja, 43. Këtë po them pra. 43, ne kemi një kod. Ligji për zgjedhjet. Të thash. Nuk respekton as kush. A quhet quhet edhe a quhet skele kushtetutën? Në rastin më të mirë e injoron kushtetutën. Po, jo, fal. Që më ratua me bëjë vot. Tjetër, Anton. Qëndrojmë se tek teknik dhe nuk dua të shpresoj në të drejtën, por ky kod, nëse në çdo variant tjetër do respektonte kushtetutën për është i variantit. Sepse ky variant nuk e ka, nuk ka asnjë variant që të bëhet. Çfarë ka ndodhur sipas te edhe kemi pyetje për ndryshimet kushtetuese dhe ndryshimet e propozuara janë në linjë me njëra tjetrën. Kjo është politikisht është ndihet ka ndodhur, di, që është bërë një variant se si të prishen koalicionet dhe të bëhen koalicion me një listë. Dhe tani te kjo lista si të hapim sa më shumë probleme, marrin modelin më të keq që të hapim sa më shumë probleme. Kjo është një parti që nuk ka lat, kërkon të prish aleancat e partive të tjera. Kjo është thelbi i ndryshimeve. Pra, të sabotojë zgjedhjet po thua. Jo, sepse shanseve të partive të tjera, po, i partive të opozitës. Po, shanseve elektorale patjetër, nuk po them ditën votimit. Okej. Spari spari koncept. Të përgjigjet për atë që tha Antoni dhe më një deklaratë se lije Partisë Socialiste, nga ato gjata që mban, u shpjegon. Unë kam të shkurtra. Ti para kaj, sapo i bëm një pyetje, kemi këtu që të bëjmë pyetje apo jo? Jo vetëm klasim ne. Do ta marrë fjalën më një herë pas përgjigjes. Po? Spari nuk bie dakord me konstatimin që bëri Antoni që listat janë gjysë hapura. Listat janë të hapura sa kohë që secili për secilin prej kandidatëve në frymën e ndryshimeve kushtetuese qytetari, shtetasi shqiptar, jep votë preferenciale. Dhe nëse lexoni fjalë për fjalë ndryshimin kushtetuese, është thënë dhe shkruar shumë qartë, qytetarët kanë drejt të japin votë preferenciale për secilin prej kandidatëve. Po sa përfaqësohet ajo votë preferenciale, këtu është debati. Sepse mund të përfundojë që asnjë prej atyre që voton. Kodi zgjedhor, thotë kushtetuta, do të përcaktojë mënyrën e shpërndarjes. Po nuk shkon në parlament. Ju lutem. Dhe që t'jeni të bindur, në gjithë diskutimin atyre që edhe në vendet që unë referova, duhet që një kandidat që të thyej rënditjen e propozuar nga subjekti politik që ka përgjegjësinë politike të propozimit, duhet marrë një votë sa e keni përcaktuar ju. Dhe unë kam bindjen, po ju them që do të jenë të shumë ata që edhe mund ta thyejnë këtë rënditje. Ajo që është më rëndësishme për mua dhe milionit të edhe do doja të fokusoheshim te kjo, është që leadershipi politik në Shqipëri pas këtyre zgjedhjeve nuk do të jetë më ky që ka qenë, sepse në fund fundit secili prej nesh do të vlerësohet nga vota e popullit. Okay, dhe unë personalisht po ja them, nëse unë personalisht nuk do të merrja votat e mjaftueshme për një mandat, sigurisht do ta shihja dhe unë pozicionin tim politik. Dhe çdo politikan tjetër. Nuk jeni përgjigjur akoma asaj pyetjes, nëse merrni 0 vota, a futeni apo jo? Nuk më jeni përgjigjur asaj pyetje. Si? Nëse ju merrni 0 vota dhe dikush tjetër merr 8999. Kjo është
futeni ju në parlament deri me 1999. Mos e punë teknika, ju futet sepse kushdo që edhe sikur të marr dikush 10000, nuk ka. Një sekond. Ai me 0 vota, me 1 vot, i pari listës me 1 vot dhe ai 5 i 6 me 1999. Fali, fali. Unë dua të di, futet ai me 1999 apo ai me 1 vot? Në çdo në kush ka bër pak matematik në shkollë? Di që në gjithmonë ka abuzime të këtij lloji që mund të ndodhin. Abuzime, jo, sistem. Po abuzim, kjo sistem, pra, kjo është mënyra si bëhen listat. Po m'fal, fal, po nuk ndodh që një kandidat marrë 0 vota. Gjithsesi. Jo se 1, 5. Tani më pak se 8999. Kjo është diskutim. Po ai ka një bonus tjetër, ka në fund fundit është pjesë e një ekipi dhe garanton që realizimin e një programi politik për cilin partia politike është votuar dhe ju harroni një problem. Ju bën drejtore. Ju harroni kandidat për deputetët i bëjmë drejtore. Tani kush beson lulin? Sa reflektohet vullneti i popullit, s'është vetëm se sa ato bëhet deputet. Vullneti nuk është çaj madh, apo do të kishte tani. Vullneti i popullit sigurisht investohet në një ekip. Dhe vullneti Vullneti po investohet në një individ. Jo, juve the botë. Ajo që bën ky sistem bën bashkë ekipin dhe individin. Çfarë thot? Më falni sekond, mos ta gjej, më fal agron vetëm një sekond, gjej pak çfarë thot Zoti Rama në datën 30, se e ka marr këtu që ta lexoj se shumë e bukur. Të njëjtën gjë që kemi shkruar në kod. Se thot, çfarë çfarë thot? Të them drejtën, ne kemi qenë shumë të qartë për këtë që që kemi propozuar. Që në fillim. Ka hapja e listave dhe mundësia për popullin, nuk ata nuk mund ta heqin mundësinë popullit që zgjedh vetë deputetin në mënyrë reale. Që do të zgjedhë votën deputeti në mënyrë reale. Secili prej kandidatëve do marrë votë preferenciale. Nuk është, nuk ekziston kjo. Kjo që ka premtuar Rein datën 30. Nuk ekziston. Do shohim pastaj në materiale dhe mënyrën se si ka ndryshuar çndrimi i Partisë Socialiste për listat. Çik marka. Ky është një hap i madh. Mundem zoti Ballë. Fal. Pse u bënë të marr leje ty tani si drejtues i dytë i emisionit? Unë e ndoqe me shumë vëmendje në fakt. Edhe me gjithë eksperiencën e gjatë politike që ka zoti Balla, nuk ka folë në një herë më pa qartë se sa sonde. Edhe sa me shumë folje është me shumë me shtoj pa qartësin. Matematika është shumë racionale si shkencë. Edhe nëse ka një shkencë që i kundërvihet ashpër retorikës, është matematika. Edhe e zotria që i shpjegojmë me skemin e Gjirokastrës, të regoj që në pret... Gjirokastrën thami me dekortë. Jo, jo, po ajo të regon në thelbin e gjes. Ajo përkufizon fenomenin qëfar për ndodhë, që listat, jo vëndë që sen hapur, por kanë hynë në një rëmuj dhe rëmuja në prezentohet si modernitet. Kjo është një ftes, praktikisht, për vetë poshtrim që ju bëhet qytetarve shqiptarë. Eshtë një rëmuj totale, e cila ka patur vetëm një qëllim, është një qadër, për të mbuluar një operacion politik, dhe operacion politik është prishja e koalicioneve për t'ja vështërsuar skemen opozitës për t'arën pushtet, dhe është bërë kinse duke përkuar me një zjarmi popullore që kërkon të hapin e listave dhe ju ja ushqyët e iluzion si mazhorancë. Ju tha që do t'i hapim listat 100%, në fakt ju listat i mbyllët. Dhe Zoti Rama, në qoftë se zgabohem diçka që kam lexuar, ja u la ju si nder, nuk e di nëse do keni shpatulla për ta mbajtur te propozim për t'i ndajë deri në fund autorësisë që jeni ju autori i këtij propozimi përballë publikut, sepse më duket një barr shumë e rëndë që në vend që t'ju lejoj ta çoni kokën përpjet, kam përshtypjen që u tërheq poshtë me shikim nga toka. Unë nuk di në një vend si Shqipëria të marrësh një model të Kroacisë, të Austrisë apo të vendeve që kanë përmendur. Jo, mund ta merrni, po mos thoshit do bëjmë lista të hapura. Ju lutem. Do ndryshuat kushtetutën, ka premtuar se do bëni lista të hapura dhe na sillni modelin e Kroacisë. Dhe në kushtetutën apo mos ta premtoni të, mos bëni marrëveshje që prishet me pozicionin parlamentar apo Austrisë apo vendet e tjera, listat janë të hapura. I dashur, sako që qytetari shqiptar nga i pari tek i fundit, në secilën prej listave do të japi votë para përqyse, lista është e hapë. Dhe ky është vota për shkak. Orën fal. Vota përqeshet disa herë, nuk është përqeshet. Vota përqeshet. Nuk ka ndonjë një herë në këto 30 vjet që votat fajnë në këtë mënyrë. Sepse që të jeni iluzionin të vorin gënjeshtë të në përpjekjen në një kohë që partia vendos çdo gjë. Sepse juve ju duket, kjo ju duket si një nga ato 6 nga 45 dhe ju duket që do të plotësoni diçka, ju lutem. Ajo që po ju them, dhe vazhdoni ngulmoni në një gabim logjik. Sepse pyetja ime për ju është, më falni,
Po për atëherë, për çfarë i duam partitë politike dhe përse duhet një dhe i vot për partitë politike? Dhe ky është gjithë diskutimi që do të kisha mirë pritur ta bëja me ju sot. Dhe ju e keni kthyer këtë. Ju e keni kthyer këtë si një lloj me kokla. Tani është ato do ta them prapë aty ku e lam qeshor. Të lutem, ju duhet të kuptoni. Ju është bë pas qeshorin. Ore, ky sistem nuk është shumë kandidat, nuk është sistemi listave të ardhshme. Ky sistem, ju lutem, ky sistem mund të jetë shumë i mirë. Unë për mendimin tim jam i dakord me listat e hapura, si kërkojnë probleme, po mos e quani ju këtë listë hapur. A më garanton? Jo, jo, pyeti drejt për drejt, a më garanton? Të lutem, pyet. A më garanton ky sistem jashtë u quajturi prej jush i listave të hapura që unë si zgjedhës votoj një kandidat i cili merë më shumë vota se kandidatet e tjerë në listë dhe aji kandidat që unë votoj do shkojnë në kuvënd duke marë më shumë vota se kandidatet e tjerë, po, e garantoni? Tani, ja? Atëherë, po, unë po ju them, po, si jo. Më falë, po të lutem, të ashtë... Oh. Me që folit për zgjerim të demokracisë. Po, jo, si sekretari përgjithshëm Partisë Socialiste po ju them, vota qytetarëve shqiptar 25 prill jo vetëm që të cakton rënditjen e kandidatëve për deputet dhe aty bërë në listë, por do të garantoj përbërjen e qeverisë ardhshme, do të garantoj dhe shumë, e shumë vlerësi. Kjo është gjë mirë, kjo është gjë mirë, kemi dakord, unë bëra pyetje tjetër, Vota ime, që jepet një kandidati, vota i zgjedhës, që jepet një kandidati, dhe ai kandidat që kam votuar unë, merë më shumë vota, se një pjesë shumë e mirë e listës, për shembull se një pjesë se 8 veta tjetë listës, do shkoj ky kandidat në kuvend, pra do jetë vota ime përcaktuese. Përcaktuese dhe përfaqësuese, do jetë përfaqësuar nga ky që unë votoj, do zgjerohet demokracia apo do ngushtohet deri siç është deri nga 2008-a. Nëse vota jote plotson votat e nevojshme për legitimitetin e një mandati, padyshim që do jetë parlament. Si ishte kjo pyetje prapë? Ishte më shumë vota se kandidatët e tjerë. Tani më falni. Vota ime te një kandidat që ka marrë më shumë vota se kandidatët e tjerë. Do shkoj ky apo jo? Kam drejt ju përgjigjem. Po apo jo? Ka të drejtë në atë që thotë Sulo apo jo? Që një kandidat jashtë ekipit propozuar nga partia subjekti politik të bëhet pjesë ekipit me mbështetjen e votës popullore, pa dyshim që duhet plotësoj kushtin e hersit plus një. Dhe unë po ju them, atëherë s'është lista. Zoti Balla, shiko, ju thonë se lista është sistem shumë i mirë, zoti Balla, është sistem shumë i mirë. Shko, shko, se zoti Gjekmarka vjen nga lëmi filozofisë. Ju thonë dhe po afroni një shaka për publikun për mënyrën se si e sqaroni. Zonja Vasili bën një pyetje fundamentale në fund të emisionit. Janë të hapur apo të mbyllura listat? Në bindjen time, listat janë me të mbyllura si quhen ju të mbyllura. Kjo është një gënjeshtër publike që kjo mazhorancë ju ka bërë shqiptarëve. Është mirë që tani pak ndonjëherë ta pranoni këtë. Ju kërkoni falje, i keni gënjur. Pse i keni gënjur? I keni gënjur thjesht për prishur koalicionet. Kaq. Ju duhet një silem, tepër e bukur, madje ju pa me simpati për disa ditë në momentin kur tha që do t'i hapni 100%, tham shëqyr, sepse më fund doli një lider një parti për t'i hapur, jotëm që nuk i hapi, i mbylli mënyrën më të turpshme dhe e la çdo gjë duke quar drejt kaosit, sepse i duhet pak rëmuj për 25 qershor, edhe për formule matematike që ka zgjidhur. 25 prill, në fakt. Ju mund thoni si doni, dhe unë nuk kam asnjë dyshim. Jo, kam asgjë personal me individin që kam përballë, po flas në parim. Nuk kam asnjë dyshim që ju mund të keni këtë mendim për këtë lloj sistemi që është përzgjedhur. Por ky është një sistem ku qytetarët shqiptar kanë të drejtën e votës preferenciale për kandidatët nga i pari tek i fundit. Kjo është një sistem që qytetarët shqiptar trajtojnë si butolla. Dhe nëse ju quani këtë sistem të mbyllur, nuk e di si mund të krijoni iluzionin. Ju ofron gënjeshtrën për demokraci, është kjo ofertë që ju bëni. Ky është sistem, zotëria që foli pak më përpara për ne, me atë gjirokastrës me kapataksor, ajo skem me kapataksor. Do të marrëzon të gjithën. Është vërtet një turp. Do të pas 30 vitesh të bëni këtë ofertë elektorale, nuk po ju gjykojmë për mënyrën se e keni bërë një anshëm etj., por edhe pse e bëni një anshëm, një gjetë pak të ta bëni cilësore, e keni bërë një anshëm, e keni bërë të keqe, e keni bërë për vete, dhe nuk e keni bërë për qytetarët. Kjo është shumë cilësore. Në kanë thjesht, keni garantuar për sëri leadershipin, e dhatë mundësin të genjej publikisht, dhe jep një mundësin të komandojë dhe të sundoj partin privatisht. E keni shumë gabim? Së është gabim, kjo është logika. Gabim. Dhe kur të shikoni listat tona që do të depozitohen në KQZ në momentin e duhur në atë kohë, do të shikoni që shumë
prej nesh, mos janë fare tek ajo pjesa që ju konsiderojnë fituese. Kjo është çështje tjetër, se nuk po flasim. Jo, jo, ajo që po ju them. Konkretisht për Partinë Socialiste, se pastaj aty janë hesapet që do lajë Tirana brenda për brenda, është logjik tjetër ajo pastaj. Domthon të zër orientimi politik, aftësinë për të konstatuar që në Shqipëri deri tani nuk kishte asnjë vot nga ana e qytetarëve për preferenciale për kandidatët. Dhe sot në Shqipëri, me ndryshimet kushtetuese dhe me atë që do të miratohet nga Kuvendi i Shqipërisë, ku unë ende besoj dhe shpresoj që të kemi edhe propozime të tjera nga Partia Demokratike, Lëvizja Socialiste për Integrim, zoti Murizi, zoti propozimet e tjera të Bashkë Ahmeta, do të flasim edhe ata jo kushtuar, ju merrni parasysh asnjë propozim të opozitës. Do të thënë ju nuk keni dëshmuar aftësi për të bënë një marrëveshje me opozitën fare. Thjesht gjeni kënaqësinë për ta vënë në çoshe përballë faktit kur opozitën, do të thënë keni një tendencë, një sindrom vullnimi permanent. Do të thënë mendoni se do të çmoheni nga qytetarët për këtë. Zor, nuk besoj, do jetë vështirë. Unë nuk më rezulton, ju e jeni më pranë, unë nuk di që jo, unë jam as pranë asaj, unë jam punë time, po gjykoj nga puna ime. Po ti flet në emër të atij, pra jo, ai flas në emrin tim. Jo, po që është dhunuar. Ore, unë gjykoj unë, ai ndoshta mund të jetë kënaqur me punimin që ju i bëni, por mund duket se ju dhunoni opozitën në mënyrën se si reagoni. Kundrazi. Nuk keni aftësi për të bënë marrëveshje. Nuk ka ndonjë një herë në Shqipëri, nuk ka ndonjë të 30 vjetë që ndryshon rregullat e lojës duke filluar loja, të ndryshohen një anësh, të ndryshohen në mënyrë të kaq kakofonike dhe kaq gënjeshtare sa kësaj herë. Dakor. Absolutisht. Po mirë, bie poshtë ajo që ta kemi bërë, se kemi bërë marrëveshje shumë mirë 5 qershorit, e cila vazhdon të. Pas një jave marrëveshje 5 qershorit ju e vrat. Nuk kanë lidhje këtu. E bat natën vonë. Nuk kanë, e vrat ditën në parlament kur e votuat. Nuk kanë lidhje këtu. Çdo gjë, kanë lidhje se kanë lidhje, kanë lidhje të çfarë? Marrëveshje për sa i përket gjithë procesit të administrimit të procesit zgjedhor, i cili është padyshim më lejonë t'ju jap një element. Që edhe për që keni bërë për çfarë thotë opozita zoti Basha, çfarë thotë zoti Basha, çfarë thotë edhe zoti Meta, për shembull për listën. Nuk jam zoti Basha, po. Po, çfarë thotë zoti Basha po them? Çfarë thotë kryetari i opozitës dhe çfarë thotë presidenti? Dhe unë dua të qëndrojmë te listat se pastaj debati për koalicionet edhe marrëveshjen e pesëqershorit e kanë pjesë të fundit. Në Greqi ndryshoi kodi zgjedhor kur ishte Tsipras para një viti e 3 muajsh dhe ndryshoi kodin zgjedhor dhe sistemin zgjedhor sipas vizionit të zotit Tsipras. Erdi zoti Mitsotakis e anulloi ndryshimet që bëri zoti Tsipras. Prandaj, ju lutem. Sigurisht që ata kanë disa mënyrë të përcaktuar dhe në kushtetut kur hyn fuqi dhe s'hyn fuqi. Tani ajo që po ju them unë është dhe unë nuk insistoj të ju bind sepse nuk kam jam i sigurt që po një gjë është vërtet zoti Balla që janë bërë gjithmonë me konsensus të ndryshimit. Nëse në zgjedhjet e vitit 2 është hera parë që bëhen pa konsensus qytetarë shqiptar. Nëse në zgjedhjet ne po bëjmë këtë debat, nëse në zgjedhjet e vitit 2017 nuk shohin fare njëri tjetrin. Qytetari shqiptar kishte në fletën e votimit vetëm mundësinë për zgjedhur partinë. Në këto zgjedhje do të ketë mundësinë të votojë edhe për partinë dhe secilin kanë prej kandidatëve që do të preferojnë njëri. Sepse ne kemi me vot po pra po në gjirokastër me 840 vota dilte gruaja deputete. Ai tjetri me 9000 vota që votonin qytetarët nuk dilte kurrë deputet. Aty në ai 9075 që bër djalë me 9073. Ai merrte mandati, po merrte jo mandatin e zonjës, sepse zonjat mezi kemi, po merrte mandatin e të dytit. Jo më jo zotëri vota është për të ardhur keq ai tjetri sa ishte 9000, ai nuk e merr. Sepse nuk e ka kaluar Hersin apo jo 9000 ishte ai tjetri po pra zoti Balla ai kishte bërë tamam zoti Balla ajo që themi ne është që po jepet të drejta të bëjnë vot preferenciale, vot për kandidatët. Por listën fituese e përcakton kryetari, kryesia. Kaq e thjeshtë është. Ne s'po themi se nuk e keni lejuar këtë gjë, po e keni lejuar pa asnjë efekt demokratik. Ne ju jepni të drejtë qytetarit që të bëjë çfarë ka tjetër vota para përqyse. Tani dhe si është puna? Deri tani kishim një deputet, deri tani kishim një sistem zgjedhor që kishim Rama dhe Luzim Basha. Kaq. Ajo që shqiptarët caktojnë këta të dy, sërish me këtë ligj. Tani deri më sot, tre parzie 2009, 2013, 2017, kemi bërë zgjedhje në Shqipëri me një sistem që nuk gjen ndonjë dikund. Fare, nuk ekziston. Ky sistem. A është vërtet ajo që thotë? Tani po bëjmë zgjedhje me sistemin austriak, kroat etj. Është vërtet apo jo? A është vërtet që listat propozohen po kështu edhe këtë radhë në shumicën e kryetarëve të partive, a janë ata që vendosin se do të shkojnë në parlament? E kaluam të pyetje. 100% kryetarë të partive. Jo, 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 sepse lista e njerëzit jesmenët e tyre kanë parë tek fundi nuk është aspak dëshuar lista e zonës nuk e dëshuar Barsaleta me listat e Lulit lërë Lulit lista e zonës do të bëhet fare kështu lista e sistemi këtu lidhet me një tjetër lista ky sistem në është
një praktikë e njohur dhe jo dështuar në këto vende që përmend zoti Balla. Nuk është ky problemi. Ka dhe sistem majoritar. Këta mund ta bënë edhe majoritarët dhe shumë mirë. Problemi është çfarë premtuan. Pse prishën marrëveshjen e 5 qershorit? Okej. Ne e quajmë lista të hapur. Ne e quajmë lista të hapur. Atë është një publicitet pikërisht. Pse u prish marrëveshja e 5 qershorit? Pse ndroi mendje? Kam publicitet edhe më njëherë më pas përgjigjesh. Së shpërshum marrëveshje, sura dakord për këtë çështje. Publicitet. Presidenti Meta është pozicionuar kategorikisht kundër propozimit të socialistëve për hapjen e listave të deputetëve. Kreu i shtetit thotë se sipas draftit të socialistëve, listat nuk hapen 100% dhe parlamentarizmi degradohet. Hapini listat për qytetarët që të zgjedhin pas 12 vjetësh më në fund deputetët. Hapini 100%. Mjaft e degraduat kuvendin kështu se edhe një asamble kooperative ka qenë dikur shumë e përgjegjshme. Shqipëria ka patur parlamentarizëm të shkëlqyer 100 vite më parë. O shakagjinë të integrimit, shkroi kreu i shtetit në Facebook në reagimin e parë për këtë çështje. Megjithse pak ditë më parë Ilir Meta hodhi firmën mbi dekretin që përcaktoi zgjedhjet parlamentare të dielën e 25 prillit të vitit të ardhshëm, nga kjo e premte kur socialistët prezantuan draftin e tyre për hapjen e listave dhe formimin e koalicioneve, Ilir Meta është angazhuar në një betejë të re politike me shumicën. Ditën e diel presidenti Meta i adresoi majorancës përmes rrjeteve sociale një thirrje të fortë. Çdo manovër mashtruese që u heq të drejtën qytetarëve të zgjedhin vetë edhe deputetët, siç u premtua, vetëm me qëllim për të prishur në mënyrë të njëanshme marrëveshjen e 5 qershorit, do të ndëshkohet fort nga të gjithë qytetarët që prej 12 vitesh kërkojnë deputete jo kukulla kryetarësh. Me të njëjtën linjë të ashpër, reagimi i kreut të shtetit vjen me fjalët: "Mos keni frikë nga hapja e listave. Hapni listat ose largohuni." Kundështuese e draftit që Partia Socialiste propozoi në Këshillin Politik për ndryshimet kushtetuese ishte edhe Partia Demokratike, ndonse jo aq sa presidenti Meta. Sipas Lulzim Bashës, lista e kandidatëve duhet të jetë me rend alfabetik dhe renditja e fituesve duhet të bëhet në bazë të votave që ata përfitojnë. Zoti Balla, si do t'i përgjigjeshit presidentit që ju kërkon edhe sipas sloganit tuaj të vjetër, hapni listat ose largohuni? Hapni kutit, thoshit ju njëri në kohë. Tani është e rëndë që presidenti i Republikës vazhdon ta abandonoi institucionin e presidentit dhe është në fushatë zgjedhore bashkë me partizën e tij apo me pjesën tjetër të opozitës dhe me sa kuptoi presidenti i Republikës do vazhdoj të ketë këtë lloj sjellje. A keni një përgjigje për to? Muam vjen mirë që presidenti i Republikës nuk pavarësisht se nuk kishte asnjë mundësi për t'i kundërshtuar, i pranoi dhe i mbështet ndryshimet kushtetuese që kemi bërë në 30 korrik. Ndryshimet kushtetuese kanë bërë shumë qartë që qytetarët shqiptar kanë të drejtë që në zgjedhjet 25 prillit përveç votës për partitë politike, t'japin dhe i vot para pëlqyse. Manovër mashtruese që u heqë të drejtën qytetarëve të zgjedhin vetë deputetët, thot presidenti. Tani, unë nuk zbres në nivelin e gjuhës presidentit në marrëdhënie me kushtetutën. Presidenti ka zgjedhur të ketë një zgjedhje harbute në marrëdhënie me kushtetutën, unë do t'i qëndroj asaj që ka thënë kushtetuta dhe që ka miratuar kuvendi Shqipërisë me 106 vota, ku thot qartë që në zgjedhjet e 25 prillit, qytetarët do të kenë dy vota. Një vot për partinë dhe një vot për kandidatin që ata mendojnë. Dhe padyshim, vë referuar modeleve që ju sipër citova, besoj që kemi bërë zgjedhjen më të mirë të mundshme për të garantuar që ekipet e deputetëve dhe majoranca socialiste që do të qeverisë pas zgjedhjeve të 25 prillit të bazohet mbi bazën e legitimitetit mjaftueshëm demokratik në marrjen e një mandati. Që të marrësh një mandat në Republikën e Shqipërisë, duhet të plotësosh një numër të caktuar votash. Kushdo që e merr atë numër votash është deputet. Mos i rikthehemi po teknicizmave se unë mua të shpjegoj dhe jemi qartë. Kam mendën kam i fortë. Qëndrojmë tek reagimet politike, po. Unë mendoj që presidenti nga pikpamja teorike ka të drejtë në atë që thotë. Paçka sa vetë presidenti mendoj që ka eksperimentuar shpeshherë me deputet kukla, jo vetëm ai, por gjithë liderët e partive.
por kjo që po ndodh në nivel do të them të komunikimit publik për mua sjell tre probleme të forta. Kjo mbyllja e listave. Problemin etik në radhë parë që konfirmon patrypsinë e gënjeshtrës, jep pasaj një status e cila ta plas në fytyrë, do të thënë faqe gjithë botës që të gënjen në harkun e 2-3 javë një lider, në këtë rast është kryeministri. Problemin politik që konfirmon traumën e besimit ndërmjet palëve, problemin teknik i cili e kthen në një betejë të gjatë dhe të pakuptimt 25 prillin sepse futet teknikalitete dhe në vonesa pa fund, të cilat edhe këto gjitha janë të qëllimshme. Kështu që për mua është gati në kufi të një grushti shteti konstitucional. Si është konstitucional? Po. Grushti? Po, kjo si që keni ndërhyrë që keni bërë shtetut, ju është në kufi të një grushti shteti. Pa çka se keni legal me një parlament i cili është krejt i juaj, edhe për fajin e opozitës, por të mbajnë turpin edhe kushdo të mbajnë derin, si thoshte Napoleoni, por ata kanë vendosur të mbajnë turpin, ata që u bënë marionetat e quajnë veten opozitë, por në fakt janë marionetat tuaja që në parlament dhe përdoren. Dhe ju thjesht bëhet një diçka, një goditje të tillë se kemi parë asnjëherë në 30 vite. E keni shumë gabim? Jo, se kam fare gabim, por e keni bërë me qëllime të pastra brenda duke abuzuar me kushtetutën e emër të shtetit. Brenda parlamentit. Nuk përdoret kushtetutën në atë mënyrë, nuk është levere kushtetuta siç e bëhet ju, do të thënë një harkun e një javë ashtu befasisht i diversant. E keni gabim edhe do të jeni mendoj që do të jeni pak më i kujdesshëm në etiketimin, nuk janë kushdo ka integritetin e vet moral dhe politik. Nuk i prekan integritet moral në atë politik ju, po. Kur ju intereson ju, kur dikush thyen vendimin politik një partie. Shiko, i dashur zoti Ba, ju mos më drejto se nuk e bën palë, se nuk jam palë. Kur dikush nuk respekton vendimin e partisë, tendenca për të bërë palë që për të vlerë natyrë që them nuk funksionon, nuk jam palë në fazën e emrin tim. Unë nuk e gjykoj kur Rudina Ajdarin marionet apo Muslimovic. Gjithë aty janë bërë marioneta Partisë Socialiste. E keni shumë gabim, votimet që ato kanë bërë, votimet që ato kanë bërë parlament në shumicë janë të gjitha votime proqeveritare. Opozitës. Dhe opozita që kanë bërë ato nuk ka qenë kurrë vërtet pak në harkun një viti. Shko. E para është një pseudo opozit, një opozit shërbëyse. Por solidaritet, kanë qenë vendet bosh, ata kanë bërë zgjedhjen e tyre, është drejta e tyre të sillen si don me autoritetin e tyre publik. Keni shumë gabim sepse të paktën ata partnerët e Shqipërisë, në kufi të një grushti shteti është. Partnerët e Shqipërisë, cilët janë gjyqtarët më pa anshëm, kurse si nuk i kanë quajtur deputetët e opozitës parlamentare marioneta, dhe kurse si nuk i kanë etiketuar në këtë mënyrë dhe nuk është Jo, të bëni se ti ke rikthyer listën e presidentit Grida Duma që ka më votuar se ka në lista që e ka ditur populli Grida Duma në pampurin e gjithë ato. Tutem. Pse tani mos ta devijoj debatin për interes të Muslim Urrizi që ka më pak i votuar. Muslimi ka qenë, Muslimi ka qenë Agroni ka shumicën për gjithë ata anonim të tjerë, për gjithë ata. Ndërkohë që kemi pasur debatuar si qeveria, ata. Shikoj ata kanë votuar si qeveria. Por ju intereson një debat brenda i partisë. I keni përdorur për të heqë koalicionet, edhe listat nuk po japin duke përdorur ata. Dhe doli Rudina Ajdari sot dhe tha hapi 100% listat me rend alfabetik. Kush merr më shumë votë, të marrë se s'kam folur më shumë se 30 sekonda. Është këndvështrim. Jo, s'është këndvështrim. Listat e hapura është ai sistem ku rendi i kandidatëve është alfabetik dhe ai që fiton më shumë vota se tjetri futet në parlament. Ju thoni, rendi është shifrore, vendos kryetari Rama dhe ai rend nuk përthyhet vetëm nëse del një super deputet atje, një super biznesmen, ndoshta edhe i super i fortë, që të marri më shumë vota se Rama. Kjo është një deriç, po pritet të mbaroj. Kjo e lam këtë pjesën e parë. Sa vota duan për një mandat? Jo, nuk jemi tek, jo, e lam numrimin, nuk kemi të shifrat. Tani, i kthemi presidentit, duke thënë që ajo që thotë Agroni është tur dhe nuk diskutohet, ka prova për atë. Tani këta nuk dihet si do ta miratojnë këtë listat e hapura. Ktu ne rrezikojmë të kthemi 2008-ën.
se pa opozita e re nuk të miraton dot, se ka ka amendamentet e veta që jap 100%. Zoti Meta ka një të drejtë. Opozita parlamentare ka amendamentet e veta. Ku i ka? Se Rudina Hidarti paraqiti sot. Muslim Urizi është dakord me këtë draftin tuaj. Fal. Fal. Mirë, më le ta mbaroj një sekondë, më le ta mbaroj. Ne kishim te presidenti. Pse zoti Meta ka bërë atë reagim sipas meje? Zoti Meta ka bërë atë reagim sipas meje sepse shikon një përsëritje të marrëveshjes së 2008-s. Marrëveshja e 2008-s është ajo që kemi sot tek ditën e fuqisë që ktheu kryetarët e partive i ktheu në feudal të partive për një shat të plot fuqishëm dhe me që kanë çdo gjë në dorë dhe përpasoj gjithë partitë, gjithë kandidatët, gjithë ministrat janë të varur nga kryetari dhe nuk kemi qarkullimin e elitave, përpasoj mungesë demokracie, që e themi si klishe, po ja aty na vjen. Këto janë ditët që demokracia në Shqipëri po goditet. Duke e pasur në dorë në listën kryetari. Këto janë ditët, nuk ka ditë tjera. Pastaj do diskutojmë më vonë si diskutuam për 2008. Dhe Meta çfarë bën presidenti? Ndërhyn dhe thot me lista të hapura apo si në 2008, se në 2008 u bë PD-PS që e kthye fuqinë e listës dhe votës te kryetarët. Tani reagimi i PD-s, un jam pak dyshues. Nuk është ai që duhet të ishte. Ai listave të hapura. Basha ka folur diçka, por nuk ka thënë që ne nuk e pranojmë këtë dhe ne do kemi variantin tonë. Deri tani jam pa variant. Kemi një mbledhje të këshillit nesër, ta shohim, ta presim, por dyshimet e arsyeshme janë që kemi një marrëveshje sërish në rrogosë të 2008. Meqense e përmend ose afër saj, ja, për ta thënë si lutem, si Arion, meqense e përmend këshillin, shpresa ime është që edhe Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për Integrim, padyshim edhe opozita parlamentare, zona Hedari është një prej deputetëve të opozitës parlamentare, grupet parlamentare padyshim që duhet vinë dhe ata me propozime. Ky është një draft që ne mendojmë që është drafti më i mirë. Dhe apeli im është që Partia Demokratike të mos vazhdoj të insistoj në diçka që ka përfunduar. Pra, çështja e koalicionave, sepse i kam ndjekur me vëmendje dhe vazhdojnë ende besojnë që historia e trenit me shumë vagon, kush mbaron vagon e parë, kalon te vagoni i dytë. Po ju e bën 2008-ën ose ti ballat? Patyshim. Po ju e bëni zot, ju do të thënë bëni ironi me atë që keni bërë vetë. Fshektas. Falni, falni. Dhe tani historia po përsëritet. Nuk është turp të thua që ajo është gabim. Mirë, pra thua, por jo mos bëni ai ka qenë gabim. Ai ka qenë një deformim i demokracisë në këtë vend. A ka negociata jo publike për të arritur një kompromis? Po ke drejt, këtu jam dakord. Un bie dakord që ai sistem në mënyrë koalicioni ka qenë i gabuar. Më fal. Bën një deformim demokracisë, edhe këtë kisha parasysh kur tash të kufit e grupit të shtetit, se do të ndryshohet kushtetuta. Vetëm pak muaj para zgjedhjeve, edhe në një kontekst elektoral, për mua është në kufit e grupit të shtetit. Në mënyrë të njëanshme, pa konsensus, me një shpejtësi rrufe, të ndryshohet me komisione online. Kushtetuta ka përcaktuar. E kupton? Është vërtet një gjë e paprecedentshme, nevojshëm në kuvend për të miratuar. Është e paprecedentshme këtë që keni bërë. Kodi prej 96 nuk është miratuar pa funksion të pushtetit që pretendon të merrni në këtë mënyrë. Duke prishur rregullat e lojës, fakt, është fakt apo jo? Kodi që nga 96 kodi zgjedhor asnjëherë s'ka kaluar pa konsensus. Kodi zgjedhor, atëherë i dashur. Kodi zgjedhor në funksion të marrëveshjes pesëqershore, në jo në marrëveshje të plot. Po gjithçka kërkoi Partia Demokratike. Gjithçka. Duke hequr dorë dhe nga rekomandimi themelor jo dhe të përshqe debulizimi i komisioneve zgjedhore, edhe të çështje tjera, është miratuar në marrëveshje të plotë me Partinë Demokratike. Pastaj, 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 nuk është shkruar asgjë kundi, nuk është shkruar asgjë kundi që kemi rënë dakord që mos ndryni më. Jo, që kemi rënë dakord për këtë sistem zgjedhor që kemi. Nuk kemi thënë. Dhe duke u nisur nga fakti që edhe atë kod zgjedhor që duhet miratonim për hatër të lulit, duhet ta miratonim në kuvendin e Shqipërisë se ju ishini gjëra të ndara. Ajo ishte loja. Ju lutem, Ajo ishte loja e Shqipërisë. Që marrveshjen me lulin ta votonim kuvend, na duhet edhe marrveshje tjetër me opozitën parlamentare. Dolën votat. Dolën votat zoti Ballat. Me opozitën parlamentare. Dolën deputetët e Ballit dhe thanë që se zoti Rama ka s'kan votat. Dolën votat. Dolën 6 votat atje. Dolën 6 votat. Roshi, Elimadhi, dolën 6 votat. Mos më shifni mua kurrë. Hovën poshtë Alibin.
kur nuk më keni të parë mua në marveshje me babë. Dyo, dolen vetë ata? Jo, se janë familje partizanës. Dolen vetë ata, dolen vetë. Të lutëm, të lutëm. Të lutëm, dolen dy balista me 4 pulë andorë edhe do garantohen. Një minut, ju lutëm, Tani, ta baroj argumentin. Dhe të rikthehemi pak të qështje. Pra, ajo që po ju them, është, ne kemi bërë një marveshje më 5 qershor me Partinë Demokratike. Ndërkohë, në qershor të vitit 2019, në Kuvendin e Shqipërisë kishte filluar një proces diskutimi me opozitën parlamentare në Komision e Posaçëm të Reformës Zgjedhore për një reformë me dy faza. Është miratuar në publik, e ka dëgjuar gjithë Shqipëria dhe kemi rënë dakord, marrëveshjen mund t'u hajë, kemi rënë dakord që faza e parë është një fazë ku do të diskutohet gjithë infrastruktura e procesit zgjedhor dhe për fat mirë për shkak të Këshillit Politik u përfshi dhe opozita parlamentare. Zoti Balla, nuk është çështja. Çështja është 5 qershori është në rrezik. Një sekond. 5 qershori, 5 qershori nuk ka asnjë rrezik se është miratuar. Çfarë çka ndodh? Kam është mbyllur 5 qershori. S'ka asnjë rrezik. Po të ka thënë po. Edi rri që 5 qershori po çon kush po e çon kush në Bundestag 5 qershori. Dyshimi është po. Po presim Bundestagu, Bundestagu të ka thënë që Bundestagu të ka thënë që marrveshja e 5 qershori e ka vënë rrezik bashkë antishpifje. Dhe nuk do marrësh Deutsche Welle është radio zyrtare. Radio zyrtare e qeverisë gjermane. Një sekond, apo jo? Një sekond, son. Lutem, të lutem, më falni, më lutem. Ne do të çik shpejt këtu. Nëse nëse emri Bundestagut do të vazhdojë të shpërdorohet në këtë farë mënyre, siç shpërdorohet nëpër studio që ka thënë Bundestagu që ti ta ka thënë. Po ta dhe Bashkimi Evropian, po ta ka thënë ambasada amerikane. E dini çka po ta ka thënë Bashkimi Evropian ambasada amerikane më tani. Po e ka thënë ajo më siç se ka thënë. Unë referohem. Marr është e njëanshme. O, të lutem, të lutem. Mos e bëj këtë gabim se e gazetari vjetër. E para, nëse mos më korrigjo mua, mos më korrigjo, mos të bëre pyetje. Nëse nga 90 ju po bëni gabim, nga 96-ta kodi elektoral nuk është miratuar pa konsensus. Tu jemi këtu. Meqë nga 96-ta. Është miratuar në kodi pa konsensus. Si do miratohet kjo çështje? Po nëse vazhdoni bëni zhurmë. Po pra po, se përgjigjet drejt për drejt. Jo, po unë duhet ta sqaroj këtë. Po je duke sqaruar gjithkohon dhe po na harxhon minutat me një diskutim. Bundestagu gjerman në si sot një vit mos gabojmë, 25, mund të ka qenë 25 shtator, ka thënë që të miratohet kodi zgjedhor me konsensus sa të mundshëm në parlamentin e Shqipërisë. Dhe sqarimi i këtij ka qenë që tentoni ta bëni konsensusin me opozitën edhe atë jashtë parlamentare, nëse nuk do të mundni. Atëherë, me që është po dalim. Nëse ju në një shimet e qendrimeve të Partisë Socialiste për listat, më fal. Lexoj se kam për të gratë. Antoni, fal të gjithë, ju lutem më lejoni të moderoni. Ai ka ndryshuar qendrimin e saj në kohë për listat të hapura Partisë Socialiste ndihmë materialin ton. Partia Socialiste do të ndryshonte disa herë qëndrimin e saj që nga momenti kur artikulimi hapje listash do të fillonte të dominonte politikën. Opozita parlamentare do dilte hapur kundër marrëveshjes së 5 qershorit, duke kundërshtuar votën në parlament me propozimet që parashikonte hapje të listave dhe ndalim të koalicioneve parazgjedhore. Nuk besoj në efektin e tyre çuditbërës. Ashtu sikundër unë mendoj që listat e hapura e ndërlikojnë në mënyrë të qëndësishme procesin e administrimit të votës. Këto propozime preknin kushtetutën në të paktën dy nene të saj. PD do të deklaronte se hapja e listave do të funksiononte me koalicionet parazgjedhore, ndërsa për Partinë Socialiste, hapja e tyre do të ndërlikonte procesin. Përmes Damian Gjiknurit, mazhoranca do të rendiste problemet dhe kaosin që do të sillte skema e propozuar nga Partia Demokratike. Gjiknuri do të deklaronte se ekzistenca në fletën e votimit e një numri të pafund partish fantasma në kushtet e listave të hapura dhe koalicioneve parazgjedhore, ku secila parti ka listën e saj të kandidatëve, rrezikonte të minonte plotësisht administrimin e procesit. Tre do të ishin problematikat sipas tij: konfuzion të votuesve, zgjatje të numërimit dhe kontestim. Hapje 100% të listave për demokratët mund të ishte mundur pa bërë asnjë ndryshim tjetër që do të minonte marrëveshjen e 5 qershorit. Kjo për opozitën e bashkuar do të thoshte që opsioni i heqjes së koalicioneve parazgjedhore të mos ekzistonte. Opozita jashtëparlamentare s'ka asnjë alibi. Zero.
për të kërkuar apo pretenduar në funksion të mungesës garancive, sepse është pjesëmarrëse nga AKJ-ja në proces dhe të gjitha rregullat e lojës janë shkruar bashkarisht dhe do të zbatohen bashkarisht. Por në 30 korrik, me 106 vota në parlament u votua për ndryshim të kushtetutës, e cila parashikon se lista do të jenë të hapura në të paktën 2/3 e tyre. Edi Rama nga Kuvendi do të deklaronte se këto ndryshime nuk i pengojnë palët të hapin listat 100%. Ke një tren me 40 parti dhe nuk ke mundësi ndihmosh ata që janë futur nëpër vagona. Hidhe votën këtu te vagoni që do të kapi dora dhe vota jote nuk i shkon atyre që janë në të vagon, po mblidhet ke lokomotiva, këtë se ka askush, dhe këtë sot do ta fshim. Por të premten, papritur, Partia Socialiste doli me propozimin për listat të hapura, duke paraqitur një projekt ligj i cili teorikisht i hap rrugën listave të hapura. Zërat opozitar dhe ekspertë të zgjedhjeve thonë se me këtë formulë, mundësia për të zgjedhur deputetin është pothuajse zero. Lapaj! Në lidhje drejt për drejt, avokati Lapaj. Shiko, ta themi qartë për qytetarët, nuk ka, jo që s'ka hapje listash, po jemi ku ishim. Madje një çik më keq, pak më keq, sepse do na duhet që të ndërlikohet tashmë procesi shumë sa i takon numërimit të këtyre votave të kandidatëve, dhe është një punë kot, është një hiç pa gjë, sepse po numërojmë vota që nuk do përkthehen në ndryshime reale të ndarjes së mandateve. Me këtë formulë që propozohet nga Partia në Pushtet, sigurisht që mund të ketë një shans deri diku ndonjë kandidat në Tiranë, ndonjë personalitet shumë i rëndësishëm që mund të kandidojë në Tiranë për shkak dhe të volumit madh të votave, por të 11 qarqet e tjera harrojeni ju se ka ndryshim nga lista që depoziton kryetari i partisë me këtë propozim që bëhet. Në gjykimin tim modest, kjo që bëhet nga Partia Socialiste fatkeqësisht në 2020 është një vrasje për herë të dytë që i bëhet shpresave, ëndrave edhe dëshirës së këtij vendi për të ndryshuar. Është një vrasje, rivrasje pas asaj 2008-s, sepse ky propozim bën që të thriten nesër pranë partive politike si element të rinj vetëm njerëz cilët kanë qasje servilizmi, qasje korruptimi apo qasje cilat nuk lidhen me dinjitetin. Njerëzit me dinjitet nga ky vend do vazhdojnë të ikin dhe unë shoh që kjo që po ndodh dhe mënyra si po ndodh, pa le të themi deri diku qytetarët bën sikur nuk e kuptuan një anshmërinë e veprimeve dhe për ndryshimin e kushtetutës e me radhë me radhë, vetëm sepse u gënyen nga aspekti i listave të hapura, pra ndryshim cilësor në këtë drejtim, me manipuluan qytetarin në mënyrë kaq çuditshme, kaq hapur, në kohë kaq të shkurtër, dhe ajo që ngelet për mua është trishtimi i madh, besoj për qytetarët të cilët kishin besim që do hapej gara, do krijoheshin flukse të reja në partitë politike, do mund shikonim nesër në parlamentin e Shqipërisë njerëz të cilët përfaqësonin realisht qytetarin dhe dinjitetin. Dhe ngelet që ky vend nga 2.7 milion që po katandiset shkoi 2.3 me radhë 2 edhe po fundja edhe një mund shkoj se nuk ka qamet, ja dhe malizi e tonë, nuk e gjeti gjithë, dhe më thëmë. Por qështja është që pse të shkon dhe historia në këtë drejtim. I qakë, e kuptoj. Dhe unë besoj që ende nuk është vonë. Edhe Partia Socialiste... Dhe drejt për drejt, balla këtu është. Po, ende nuk është vonë. Dhe Partia Socialiste ka një detyrim moral dhe shqiptarve realisht, sepse ka 30 vjetë që votohet në një farë pjesët madhe dhe ka një detyrim moral nda i rinis tashme. Bo më me këto makinacione, bo më me këto formula që na gënjejnë dhe këto formula që na heqin të ardhme, dhe më thënë. Përbavet me të vërtetën edhe t'i kthejnë garës, se gjitha këto duket qartë që janë veprime për të mundur me procedurë kundështarin, po këtu nuk është më çështje e një diskutimi, a do rri Partia Socialiste në pushtet, a do vi Partia Demokratike pas datës 25 prill. Diskutimi është çfarë cilësie do kemi te parlamenti i ardhshëm. E kuptoj. I shkon më kësaj republike të ketë një parlament si ky që pati, një pocaqiu këtë madh, domethënë. E kuptoj. Okej, okay, faleminderit. Enton, ka të drejtë dhe më pas kërkojmë përgjigjen. Ka të drejtë, britet gara, është makinacion. Jo, kjo ka një problem. Gara nuk thash kodi nuk është i keq, edhe kështu. Problemi është çfarë u pretendua dhe çfarë u tha. Në çfarë situatë është vendi dhe çfarë përgjigjesh duhet jepen apo jo. Kishim një këshill politik që u krijua bashkë me atë komisionin e posaçëm të reformës zgjedhore. Në këshill politik, për shembull, u kërkua të ndiqej shembulli i Kroacisë
për gjukatën kushtetuse, që ankesat e partive që konë gjukatën kushtetuse. Kush e kundështoj modelin kroat? Majoranca. Dhe kjo majoranca sot në vjen me një model kroat. Në momentin që premtoj një model këtë tjetër. Pra modeli kroat, kur nuk i intereson majorancës është i keq, dhe ku intereson majorancës është i mirë. Mund ta sqaroj atë problem. Nuk lidhet fare me modelin, lidhet me shpejtësinë e procesit. Jo, ata e kërkuan gjykatën kushtetuese sepse than kolegji më i besueshëm është kolegji i gjykatës kushtetuese sepse ata janë nuk e kanë presionin e vetingut mbi kokë dhe ndryshe nga kolegji zgjedhor. Dhe kishin gjithë kjo shkon. Iku kjo. Nuk e pranuan modelin kroat, se nuk e interesonte, sepse donë gjyqtar që kanë vetingun aty para dhe do të marrin vendime që sipas presionit të vetingut. Dhe tani kemi këtë model, i cili është një model që ju premtua opozitës parlamentare dhe është bërë në kundër opozitës parlamentare. E di këtë dëmton këtë model, opozitën parlamentare. Dëmton Rudin Hajdarin dhe partitë e reja që po dalin, të cilat nuk kanë logot fort për të marrë vota dhe duan të marrë votat me njerëzit dhe nxitja e njerëzve për të ofruar të këto parti, do të ishin vetëm listat e hapura të hapura. Jo listat e hapura të mbylluar, siç janë këto. Do të votimi preferencial, se këto janë lista të hapura. Pra këto parti si Nisma që është krijuar tashmë. Një grupim i ri që mund të afronte një parti tjetër, siç edhe PS-ja, edhe PD-ja, edhe LSI-ja, etj etj, të rinj, njerëz që do luftonin për të përfituar nga zhgënjimi i njerëzve ndaj klasës politike, nuk mund të marrin vota sepse listat janë mbyllur praktikisht. Nisma do ta ketë shumë të vështirë njëri të besoj se mund të ndryshoj të thyej listën e Nismës në qoftë se është i pesë në listë. Pra nuk mund të marr pesë njerëz në Tiranë që të dhe nuk mund të këta emrat e listës Nismës e mdhënë nuk mund ta afrohen te Nismës sepse di që nuk dalin. Nuk qëndron fare pra, se argument. Kjo pra, është pengon unë nuk mund Partia Demokratike është prehur dhe duhet të besuar që është ka thënë që është 100% listë të hapura. Apo Meta thotë 100% listë të hapura, por të treja këtyre forcave PS, PD, LSI, u interesojnë sistemi tillë më i mbyllur që jep më pak shanse për partitë e vogla. Jep më pak shanse pra, për opozitën parlamentare. Pra, po thua që të treja partitë më të mëdha janë të interesuara. Ju intereson? Nuk intereson. Atyre u intereson, nuk e di sa kanë dorë në këtë. Nuk mund të akuzojmë opozitën tani që ka dorë tek projekti që ka paraqitur Partia Socialiste, por ky projekt dëmton terren. Frymë në rend politik. Fal. Po për sa kohë kanë dalë kundër se është ajo që dëmton opozitën është kjo. Që ne sot vend reflektor. Aty dëmton opozitën që ne sot nga 1 shtatori, Partia Socialiste ka filluar fushatën, e di si do dalin zgjedhjet, e di me kë do dalin, e di kush janë dhe kush janë. Nëse opozita është duke pyetur kodin zgjedhor për të vendosur se si do dalin zgjedhjet. Sepse kalkulimet se si duhet jetë kodi që opozita do psohet i bën Partia Socialiste. Opozita ka 4 vjet që bëhet gati. Kryeministri më që shpall fushatën i pari që duhet ta shpalli fundit, sepse duhet jetë njeriu më i interesuar që të merret sa më shumë me qeverisjen, jo me fushatën elektorale, por e shpall vetë i pari dhe nuk e lë opozitën të shpall fushatën, të shpall të organizohet, sepse do bëj si do ai, do organizohet si do ai. Okay. E gjithë kjo kështu është. Nuk ky është problemi. Nuk që ka krijuar majoranca. Argumenti që ky është një sistem që nuk i avantazhon partitë e vogla. I vetmi shqetësim në dukje i drejtë i partive të vogla mund të jetë çështja e pragut kombëtar, i cili në vlerësimin tim ka qenë një lapsus në vitin 2008, sepse një vend unitar si Shqipëria e ka të domosdoshëm një prag kombëtar dhe kush ka studiuar sa do pak në lëmin e shkencave politike dhe të sistemeve zgjedhore, në vendet unitare si Yni, ku kemi edhe prirje për parti të karakterit nacionalist apo fetar, pragjit kombëtar janë një garanci për një sistem politik të balancuar dhe afatgjat. Jo, tani më që të pragu, një sekondë, ka Kroacia pragun kombëtar? Nuk ka asnjë. Ju lutem. Kroacia, po jo, ju lutem. Nuk ka, do flasim për Kroatin kur. E vut 3% ju, po flasim për Kroacin. Kroacia ka 3%. Nuk doja të katroni vetëm partitë vogla, jo. Lutem. Nuk doja të. Sepse partitë tjera futën koalicione. Një, e dyta është që Kroacia, meqë morët shëmbullim, mos më ndërprisë. I ka garantuar minoriteteve një listë më vete, një konstitucion më vete, një qark më vete, po themi, që të prezantojnë. Atëherë që të marrin deputet. Ju lutem, që të ta hedh poshtë, është që edhe ky sistem që ishim deri tani, asnjë prej partive minoritare nuk nxorri një kandidat të vetin nga lista e vet. Pra, për shembull, më përfaqësuesi ndër tyre deri tani ka qenë, se besoj se është më përfaqësuesi, Zoti Dule, në kuvendin e Shqipërisë nga ndryshimet kushtetuese ka hyrë 2 herë nga lista e PS-s dhe 1 herë nga lista e PD-s.
Pra nuk ka hyrë nga lista e partisë së tij. Pra që të flas me me që pre, ju lutem, me që pre, ju lutem, po të bëhesh. Jam se ram ram në teknicizëm sërish edhe edhe po po. Është karam, është në teknicizëm, po mund ta asaj. Për shembull kroat. Ajo, ajo që po nisu intereson shumë të kroat këtyre. Ajo, ajo që po ju thoja. Minoritetet. Nuk është vërtet që partitë politike afektohen të voglat. Përkundrazi. Partitë e vogla e kanë partitë për partitë e vogla është e njëjta situatë. Në pragun 300, ëh? Ju lutem. Për shembull marrim Tiranën. Marim Tiranë. Ju lutem, nuk po hyn emrin e partisë, do duhet fushat. Po një nga tre partitë e vogla që përmendët. Ose quhen të vogla, mund të jenë të mëdha nga në zgjedhje. Partitë e reja po them. Nisë partitë e reja. Të marrë 3% në partitë e reja, partitë e reja, që thot. Të mos numrojnë votat vet. Ju lutem, ju lutem. Po, vazhdo. Lutem. Tash mos i numrojnë dot votat vet, nuk është një e keqe që ka ardhur prej nesh. Sepse ne nuk doni në numërën votat fare. Mos i njëmë se do të... është, ju lutem. Do të fërtej që nuk i në gjithë të kajsa. Është një nga erdi nga një ndërprerëzim. Se bëjë një propozit. Por sa i përket, ju lutem, partia e re nuk afektohet as pak. Pse? Sepse është, do më dhëmë, po marë lider i tyre, X-i, do të kandidojnë në Tiranë. Po jo pra, dhe, se kjo prish gjithë politikisht, gjithë prish shpresën e qytetarëve, për shembull, një 18 vjeçar, dëgjon që X parti e re, jo vetëm kaq, nuk do t'i hap listat, nuk shkon të votojë. Një sekondë e kjo është, nuk është te vetëm te pragu, është pragu. Dëgjoj, plus kjo. Keni bërë një pyetje që nuk është shumë e rëndësishme në diskutim. Domethënë, na është shpreha që s'do ta them, po keni hedhur një gur dhe jeni turur ta kapni. Se ndryshoi mendje Partia Socialiste. Kjo lista çon një lista është e ndryshuar aty. Unë thoj qytetarët shqiptar me bindje. Që është që është zgjidhje drejt presidentit, ka lutur që qytetarët të votojnë nëse ndryshoi lideri apo jo. Në rrugë shtore. I shtyn të votojnë apo i lënë në shtëpi prapë. Kaq. Sapo sapo komisioni që sapo të kemi miratuar brenda 10 ditë të ardhshëm ndryshimet në kodë. Dhe më pas, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve në funksion të legjislacionit të hartoj fletën e votimit, unë nuk di çdo i thoni ju tre publikut, kur qytetarët shqiptar në qarqet e vogla shumë lehtësisht e realizueshme, për shembull në Kukës do të jetë Partia Socialiste, nëse do të kishim qarqe më të vogla, është e vështirë sepse edhe fleta e votimit do të jetë unike. Në Kukës do të ishte Partia Socialiste. Po sqarove Kukës nga dorë ujë të zi sonë. Ja, Mars është më i vogël dhe ju e rit pjesëmarrjen kjo e shton përfaqësimin e partisë apo jo? Shton apo e pason apo e lën vend? Ju mbushësh mendjen ju. Lista e mbyllur. Lista e qytetarëve shqiptare kanë kuptuar që qytetarët do të kenë vota. Shiko, Eni bëri një pyetje që më duket meriton vërtet trajtim. A është gjithmonë pyetje që duan trajtim? Jo, se nga herë ne janë shkaluar nga debati dhe fillon pyetja tjetër dhe harrohet ajo. Prandaj insistova që t'i kthehemi asaj. Po e lidh me atë që tha Abileka që mund duk me vend që opozita ndërkohë për fat keq pret lëvizjet që bën majoranca për të kuptuar se çfarë do të ndodhë me kodin edhe tjera gjëra. Do vimë i propozim. Prit. Unë mendoj thellësisht që këto janë lëvizje, domethënë që përcakojnë triumfin e hileve mbi rregullat dhe kjo është strategji, është strategji politike. Asgjë nuk është rastore nga dita në ditë që kur ka filluar këto lëvizje. Edi Rama e ka pasur të projektuar këtë. E ka patur skemën në kokë, ka ditur lëvizje të rradhës dhe çdo ditë ka bërë një lëvizje. Cili ka qenë? Pse? Qëllimi ka qenë që në fillim të tërheq simpatinë e publikut me listat e hapura. Dhe ti mbyll gojen opozitës sa vemë shoto për muri që opozita nuk do listat hapura se ka friks do të ruaj privilegjet, do të ruaj kasat e tjera me gjuhën që nuk i mungon kryeministrit se është i aftë në komunikim. Pastaj kuptohet që kësaj sfide opozita ju përgjigj, edhe e pozicionuar tha që ne jemi për listat hapura 100% për të ruan koalicionet. Pastaj kryeministri lëvizi përsëri dhe më rriti të kjo që ishte dhe strategjia ti, lista të hapura për të mbyllura. Ato i duheshin të thjeshta për të prishur koalicionet. Dhe përsëri duke u kthyer tek ata që ndihmuan, të vetvriten, dhe zoti Balla do ma lejoj një batut, nëse s'ma lejoni kërkoj ndjes, po sekretari opozitës rrejnë parlament, i ftoj që të vetvriten, e ndoqen, dhe sonde ju këndoj elegjin e zhdukes nga skena politike. Propozitere, e ka fjallën zoti Balla. Në fakt, që qëllimi më tek ka qenë prishja e koalicioneve, që janë të përsëritur në media. Para ndër kuptimin raport me retorikën e gjykojmë, nuk e gjykojmë gjëra që s'di. Para këtë diskutim do ta bëjmë në debatin që do zhvillojmë në pas 25 prill 2021 këtu për sërish. Gjëra do ndryshojnë, ne jemi do mbetet po këtu. Dhe
dhe do jemi gatshëm të përgjigjem kësaj pyetje. Unë mendoj që opozita parlamentare meriton gjithë respektin për ndërgjegjësimin dhe për të atçuar diskutimin për hapjen e listave dhe ndryshimin e sistemit deri në këtë fazë. Nuk bi as pak dakord me gjithë hamendësimet që u bën këtu që ky nuk i intereson partive të reja, përkundrazi. Partitë e reja nuk afektohen as pak nga kontrargumentet që u hodhën. Ato kanë folur vetë. Ju jeni parti e madhe, bëni ligjin mbyrë të njëjtë. Po si partitë e reja, pse më rikthehemi kësaj? Ato kanë folur vetë. Ku është kjo çështja? Është fakt. Qëllimi thuhet. Unë vlerësoj që atyre nuk afektohen. Po çu do thoni se në fal tjetër, kjo është normale. Janë hapur. Ti do thuaj ligjim është më i mirë siç po thua këtë 2 orë. Dhe oferta e tyre, oferta e këtyre që thua ti, u krijon shumë më shumë mundësi. Po çu duhet punë tyre të marrin sa më shumë vota nga ata që do t'i besojnë, qoftë si ekip dhe qoftë si individ. Dhe ju vazhdoni të mos ta kuptoni që në fund të fundit, ky sistem ose le të themi kjo formë e bashkëveprimit mes një programi partie, një leadershipi dhe një ekipi, me individin krijon atë që quhet parti politike. Dhe ju mendoni që në një vend nuk ka më, nuk kanë nevojë për çfarë ti duash më partitë politike. Po, askush nuk e tha, mos ta bëj ti version tani. Po, nuk tha, nuk e tha. Të mblidhen 36 njerëz politike. Jo, 36 njerëz. Jo, e keni thënë, e keni thënë gjatë korrikut. Tani, më fali. Unë dua të shtroj një pyetje. Tani në shtator do thoni se do të thënë. Pyetjen dhe publicitet, pastaj do përgjigjemi. Unë kam një pyetje. Një parti e re parlamentare ose e vjetër si doni, ju po, më fali, e vogël, jo parlamentare. Garojnë në Tiranë 36 kandidatë. Secili prej tyre merr 400 vota. Dhe plotësohet kuorumi i hersit, pra për të marrë mandat. Dhe ai që merr 401 është deputet, dhe ai që merr 398 nuk është deputet. Tani kjo është demokratike? Gar, është gar të patjetër. Fal. Është gar ajo patjetër. Gar ndërsh. Një ndër në 1400 demokraci të gjashtë. Që ti jesh. Do sa ai që është i dytë. Fal. Jo, po më jesh i dytë nuk ka problem. Po patjetër. Ky nuk përfaqëson askënd, sepse ky ky nuk profesor. Keni prishur parimin, më zotëri. Ky është problemi. Ne kemi thyer parimin. Po më falni. Ky që ndër 35 të tjerë ka vetëm ka një vot apo dy vot më shumë se secili prej të tjerëve. Profesor. Dhe ky nuk, po jam këtu dhe më tash. Partin. Jo, më fal. Se kur e kishin listën mbi kurios profesor askënd. Don ti që ke dalë nga lista mbi profesor askënd. Jo, po e keni gabuar. Unë mendoj që s'ka marrë asnjë vot praktikisht. Nuk ka legitimitet mjaftueshëm demokratik brenda dhe nuk përfaqëson. Gjithja është e qartë. Publicitet dhe rikthehemi për 15 minuta të fundit. Minutat e fundit do ja dedikojmë vizitës në Gjermani të kryeministrit. Pjesë e delegacionit ka qenë te Taulant Balla. Kritikat shumta pse nuk patën takime me Merkel dhe krerët e CDU-CSU-s. Materiali dhe rikthehemi. Gjatë vizitës dyditore të kryeministrit Rama dhe kryetarit të grupit parlamentar të Partisë Socialiste Taulant Balla në Gjermani, nuk pati një takim me kancelaren Angela Merkel dhe Johann Wadephul. Në një intervistë për Deutsche Welle, kryeministri deklaroi se qëllimi i vizitës së tij nuk kishte lidhje me ndonjë takim të parashikuar me kancelaren Merkel. Nuk kam ardhur në këtë udhtim për të takuar kancelaren, kam ardhur për të shkuar në forumin e politbërjes dhe ndalesa e mbrëmshme në Berlin ka qenë thjesht dhe vetëm për të nderuar ftesën e një përfaqësie të gjerë politikanësh dhe sipërmarrësish që dëshironin të ndanin me mua opinione dhe që kanë një interes veçantë për Shqipërinë. Në lidhje me negociatat, Rama sqaroi se ato do të varen nga dinamikat e brendshme të Bashkimit Evropian. Ne kemi bërë gjëra të duhura për vendin tonë, kemi bërë gjëra të duhura për sistemin tonë zgjedhor dhe kemi bërë gjëra të duhura edhe në funksion të ambicës sonë për të konsoliduar më tutje procesin zgjedhor. Shkurt gjermarka e pyetje, po ka shkurt edhe përgjigja sepse jemi në fund fare. Po në dekadencën e Perëndërisë Osmane ishte një parim që sidomos në kohën e Abdulhamidit është halal me rreth kaurrin. Duke parimi i të gënjyrit, më duket se ju ka shoqëruar vazhdimisht në raporte me Gjermaninë dhe vjen një moment që u tretojnë si gënjeshtarë dhe ju zbojnë si të tillë.
A është pak skomode të gjindesh në këtë pozitë, do më thënë, kur shetë që kryeministri i vendit nuk mund bëj batuta me Krishbaun dhe Van der Pulin, si që i banë me deputet të ti që i quenë Skënderbej, do më thënë, shkosh atje, mos të stikësh asë gjë, edhe ta shesë është një vizitë sukseshme, edhe kjo nuk më banë. Ka një, mund të jepësh i shpjegimi që nëse ke qenë pjesë e delegacionit të koronaturizmit në Gjermani. Unë mendoj që pas asaj që do them, besoj që do të sqarohen edhe ju dhe gjithë ata që jo rastësisht abuzuan me... Ne kemi qenë të ftuar, kryeministri ka qenë i ftuar dhe unë pjesë e delegacionit, në një prej konferencave më të rëndësishme, ndoshta më rëndësishmja e AIK-s super korporatave gjermane. Pra, në përmbajtje nuk ka një të tjilë më të madhe se ajo që zhvillohet në Shtos Elmau, ku pas, ose kryeministri foli me njerë më pas CEO-s Mercedes-Benz. Bashkë me ne aty, kanë qenë dhe kryeministrat tjerë, kryeministren serbe kishim pak më andej nesh, që janë vënde që shfaqin interes, sepse ajo që duhet të bëjmë ne tani është nga marrëdhënie të shkëlqyera politike, do të shkojmë në marrëdhënie shumë të shkëlqyera dhe ekonomike, dhe nuk di që në Serbi të jetë bërë gjithë këtë diskutim pse kryeministri ai ishte dhe nuk takoi në Merkel, sepse nuk ka ishte në agent një takim me Merkel. Ndërkohë që ndalesa stopoveri në Berlin ka qenë për një arsye po aq të rëndësishme, sepse ishim të ftuar në një darkë me distancim social pa dyshim, ku i ftuar nderi ishte kryeministri, dhe ku antarë dhe pjesë e tavolinës... U braktis nga eksponentet kryesorë të CDU-së dhe parlamentit. Ishin eksponentet në kryesorë. U braktis nga kryesorët. Ju lutem, ju lutem. Në shenjë proteste për mënyrën se si keni menaxhuar reformën zgjedhore. Van der Pulli ju kishte paralajmëruar për këtë. Ju lutem, ju lutem. Ju si sukses mund të përmendni aty vetëm birrat që keni pirë, asgjë tjetër, vetëm sukses që keni pasur. As morët gjë, as të mlesh pa folur derisa të morët fare i dashur balla, nuk morët as një gjë, as i premtim, as për integrimin, as për negociatat, praktikisht... Bëj zhurmë, bëj zhurmë. Pëse zhurmë, qa zhurmë? Në dark, ishte iftuar... Qa menu e patet në dark? Ju lutem, me 14 deputet të CDU-s, me ministra të qeveris së CDU-s, drejtues të lartë, edhe më të lartë sa ata që i referon ju emra... Ju praktisën, dhe përdoj keni fyrë dhe keni gënyrë. Ju lutem. Nuk e pranojnë ata logikën të uaj tribale si qeverisë të Shqipëria. Nuk e pranojnë do të gënjeshtë. Kur të mbaron logika... Po jo, nuk e pranojnë gënjeshtë në da vërëndë. Dhe unë po ju them që kemi qenë në një prej konferencave më të rëndësishme dhe ku... dhe ku kryeministri ka folur në të dyja ditë. Kryeministri gënje ne, po s'gënje do të merke në burrëve. Po se gënje do të merke në burrëve. Falë, mardhënje në Shqipërisi ojo, po është rëndë kjo. Unë ka moment të rëzbu të lefonat për rëndë të gënje një të rëndë. Nuk ka do dhër kur që të jep të lajmin që Rama nuk e të kojnë merke. Po. Unë kujdes që të trishtë. Edhe televizionja dërë. Dhe dje, jo më lasë dje, Gazetarja që ka bërë lajmin, gazetarja që ka bërë lajmin, nështë dhe gazetarja që bërë lajmin. Arëdoja, dje, nëzori lajmin, që edhe në kryet ose bes, i kemi mardhënjet shumë të mira me Gjermanin, prezidenza shqiptare është gënjusë. Dhe në ditën dhijim, presë që në studion të radhës së zonjës Eni Vasilit, të kërkojnë djesë për këtë që thoni këtu. Kaqë. Po në darë orë, kushtë të kujnë djetë, kërkoj unë? Ministri jashtë të po në darë. Shka datë, Ministri jashtë të Moldezë, tha që është u bë mirë që unë da Maqedonia nga Shqipëria, sepse Maqedonia i ka plëcuar gjitha kushtet, nësa Shqipëria shumë brapa dhe përmëndi anti-shpifjen dhe shpresës anti-shqiptare. Kjo që nuk mund përgjën shumë. Shpresës anti-shqiptare tuaj në tu. Kjo është anti-shqiptare. Kjo është pakënaqësi. Kjo është shtim shpresë. Marrin premti që keni bërë ju shqiptarë. Unë shpreh bindjen që nuk jemi tradhtarë ju patriot. Zoti Balla, nuk kërkojmë që në fakt ka një datë, sot jam i lumtur që jam Mikel Dogan. Ndër qeveritare midis BE-s dhe Shqipërisë. Nuk ka ndarje. Ka datë. Të përgjigjet, të luta. Nuk ka ndarje mes Shqipërisë dhe Maqedonisë së Veriut dhe unë jam shpres plot që konferenca ndërqeveritare do të zhvillohet po thuajse në të njëjtën kohë për të gjitha vendet. Kur?
Kam 22 vjet kur nuk merr vesh ai gjë. Ju lutem, kur nuk kuptoni gjë. Jo, po kemi 22 vjet, ke 22 vjet, po data është ajo. Po do dalim se këtu është. Po nuk i gënjeni dot më shqiptarët me këto, po nuk i gënjeni dot. Jo, jo, jo. Po nuk i gënjeni dot shqiptarët që janë shpres plot dhe atë. Ju falenderoj të gjithëve. Po Maqedonia ka ka për asgjë, s'ke bër asnjë gjë. Të gjitha raportimet janë, që Maqedonia nuk ka problem date. Është lobimi, që bëjmë ne që mos ndajemi, që mos dimë. Progres raporti i komisionit në fillim të tetorit do të dhe progres raporti i fillim të tetorit. Merkeli ju shpëtoi në dhjetor, kjo është vërtet. Kjo është vërtet. Ju shpëtoi në dhjetor. Ju nuk ka procesi sportiv, nëse duket vazhdon bojkoti kampionatit. Shumë të ftuar, shumë interesant. Dhe shumë interesant do jetë procesi dhe debatin të. Pas më njëherë pas siklës Open. Natë mirë, ne bashkë shihemi nesër në orën 21.